ke goca yje të bukura që marrin autobusin dhe nuk I njeh njeri. I kam evituar sepse duan të bëhen pjeshka Instagrami, që është tjetër gjë. Po nuk është modele, se nuk ka parametrat e modeles, nuk ka parametrat fizik modeles. Është pjeshk Instagrami që gjuan për laca, apo njerëz për lek, po dhe themi kështu në mënyrë folklorike. Po. Dhe njerëzit vazhdojnë pikërisht nga këto lloj traditash ignorante, vazhdojnë jetojnë gjithë jetën me një tjetër, nuk e kanë dashur kurrë. Komunikimi ndërkohë që bën foto. Dhe unë nuk e shoh tek fotografët shqiptarë nuk e bëjnë. Në përgjithësi nuk e bëjnë, nuk komunikojnë. Se një fotograf I mirë duhet të jetë dhe një regjisor I mirë. Kinotekën sot, drita në çdo skenë, 120 minuta mendime që s'flen, nga filmit e libri, magjia që bashkon. Kinotekën sot, aty kultura këndon. Përshëndetje miq të Kinotekës, mirë se erdhët edhe në këtë të mërkurë. Ne do të jemi në transmetim në këtë momente për të ndarë biseda si gjithmonë me kolegun Egon Loli. Ej, si jeni, si kaluat? Si shkoi, tashi e ke vënë ai që ditët e fundit, kohët e fundit janë bërë shumë energjik dhe entuziast. Sa mirë. E para se më merr shumë malli për ata që na ndjekin, edhe u shpreh që më merr malli gjithmonë mezi pres ju takoj, dhe e dyta sepse do flasim sot ndryshe nga herët e tjera për një formë tjetër arti, po aq të bukur, po aq interesante që shet shumë, bën një mal me lek, dhe që shumë e thellë ndër të tjera. Dhe bëhet fjalë për fotografin. Yes sir. Besoj një nga përfaqësuesit më të mirë të këtij arti në Shqipëri është Armand Sallabanda, që unë do t'i drejtohem me Mandi, se çfarë kur e përshëndeta dhe I thash si je Armand, më tha kështu më thot mami kur është me nerva. Okej. Si je? Përshëndetje. Mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Tani, të tham vendosi pa kufjet, po. Do ta mbajmë. Sa keni gënjur, një prilli. Po një prill burr. Një prill. Të tham vendosi pa kufjet që të dëgjosh siglën tonë që është prodhuar nga inteligjenca artificiale. Pash një reagim në fillim fare kështu. Çfarë është kjo? Është ritmi goxha. Ore. Të pëlqeu? Kemi diskutuar edhe me të ftuar tjerë që kanë këngëtar për shembull. Do t'ju nxjerr inteligjenca artificiale jashtë tregut, s'do keni punë. Unë nuk jam dakord fare me këtë gjë. Po ju fotografët do t'ju nxjerr, do përfundoni pa punë dhe jo për shkak të kësaj? Mund të them që do nxjerrë shumë profesione pa fund. Pa fund. Priteni këtë. Pa punë. Se nuk bëra ato zgjedhjet e gjuhës para se të fillonim. Kupa me kapak, kupa pa kapak. Kupa me kapak, kupa pa kapak. Ta provojmë një herë të treja të kupa. Është një tjetër që nuk mund ta them se na dëgjojnë tash njerëzit. Po na e thua një herë se edhe atë presin. Pierdo prith në prill pierd. Se them dot. Jo, mund ta thuash, po varet ç'a thua. Kjo është çështja. Po si je? Mirë. I lodhur? Pak. Mund të lodhesh edhe më shumë. Mund të lodhesh më shumë. Pse mund të lodhesh më shumë? Ju jeni shumë të lezetshëm, unë ndjek gjithmonë, edhe komplimente gjithmonë. Tani nuk besoj që na gënjeve, s'është një prill. Jo, nuk është kjo, nuk është gënjim. Është sfidë. Ne çunat e kemi shumë të vështirë të gënjejmë. Po dhe ne gocat. Mendoni, domethënë gënjeshtrat tona janë shumë të bardha, sipërfaqësore, janë nuk e di naive. Aty për aty, domethënë të pa thurura të menduara kështu. Ku gënjenim prindrit tan kur ishim të vegjël. Ti e mban mend për shembull, të ka thënë ndonjëherë mami, hajde këtu se të bëj gjë. Se normalisht neve kush më ka thënë ke mami që kishim bërë në një faj, me siguri në një faj nga ato që ne se kuptonim çfarë faj ishte, vetëm mami kuptonte. Shkonim me dorën gati, apo rinim dorën edhe vinim dorën para kur dinim të hanim në Edhe ç'a ndodhte pastaj? Mami kjo ishte një ato mashtrimet, po natyrisht. Sepse nuk kishte nerva të hiqte dorën dhe të më gjuante një shpull, mund të thuhet të lehtë. Të gjitha kemi ngrënë një shpull nga mami, ne çuna. Një thua. Ne kemi ngrënë gjëra tjera, jo shpull, po ne një shap, një shpull, një gjë. Kështu që ka shërbyer? A ka shërbyer në përfundim ajo? Jo. Nuk ka shërbyer. Nuk ka shërbyer thua, Jo. Se është diskutim jo, sepse ti zgënjesh, ti ke besim ke prindi. Domethënë teorikisht ti je predispozuar që në momentin ai thot hajde këtu se nuk të bëj gjë, ai nuk të bën gjë. Po. Edhe ti hapesh e lë vetë. Ti çungarip me gjoksin para, ruan atë dinjitetin tënd, pastaj aty dinjiteti për tokë. Aty fillon e qan nga inati që jo se të dhëmbi, po nga inati që pse ma bëri? Po, nga diskutimi që ju çunat nuk gënjeni, shkuam te kjo.
Si? Ti e morë si shembull për të vërtetuar që vajzat, gjinia femërore gënjen. Natyrisht, jeni shumë të zgjuara se neve dhe gënjeshtrat janë më të zgjuara, më të sofistikuara. Nëse ishte për këtë qëllim, atëherë faleminderit. Keni dhe mimikën, keni një lloj teatraliteti kur e bëni gënjeshtrën, nuk është se si neve. Na traston fytyrë, na traston fytyrë. Me që ishim tek mimika, sa e rëndësishme është ajo në fotografimin e një portreti? Shumë sepse të paktën unë filloj me pyetje ti? Po patjetër. Çu e kemi ne? Shtyu e tërhiqur. Un kam ardhur me një qëllim. Dikur mendoja që do bëja fotografi shumë të bukura, hoqa dorë pastaj. Pse? Nuk ishte gjëja ime, raporti me aparatin nuk ishte. Po çfarë të pëlqente nga fotografia? Pse duhet të bëja fotografi? Më pëlqente të kapja detaje të cilat transmetonin Mirë, këto janë fjalët e bukura. Okay. Pse ishe kurioze të bëje fotografi? Ç'doje pse? Është pyetja. Më duket bukur, më pëlqen e bukura. Mirë, kjo është përgjigje shumë e mirë. Dhe të bukurën nuk e shoh tek ajo që në fakt estetikisht duket bukur. Po edhe tek ajo zonja që po shet perimet e rruga, më pëlqen thellësia. Mua më duket e bukur. Ja, prap gënjeve. Më duket e bukur. Jo, më thuaj pse doje, cila ishte pjesa që ti ishe kurioze? Se përgjithsisht kush fotografon njerëz, apo është kurioz për natyrën njerëzore. Unë kam qenë shumë kurioz për natyrën njerëzore. Unë besoj që çdo njeri ka një histori të vetën edhe më pëlqen shumë të shkoj përtej asaj. Ti kur fotografon dikë, është si të thithësh një pjesë nga jeta e tij apo e saj. Sepse futesh në një lloj komunikimi që nuk është gjithmonë me fjalë, po është me mimika, si është e ti. Dhe të paktën në një kontekst pastaj më të thjeshtë që është ai komercial, çdo lloj gjëje që ndodh në trup duhet të përcillet në fytyrë dhe unë ja them gjithmonë modeleve këtë gjën. Pra, ajo që unë nuk dua është që ato të jenë ca manikina. Njeriu nuk është manikin. Ne shohim në Instagram foto komerciale, foto fashion, që janë manikina. Ndërkohë që artistët e mëdhenj, fotografët e mëdhenj fashion nuk bënin manikina, donin që njeriu të mbetej njeri. Ai që e përcjell veshjen, ëh? Kështu që pjesa e mimikës është shumë e rëndësishme. Sidomos pastaj me personazhet e famshme që nuk janë model, pra unë kam fotografuar shumë të tillë, që nuk kanë mënyrë tjetër përveç mimikës, dhe ato mimikat që nuk perceptohen në mënyrë plateale, pra nuk bërtasin. Janë shumë të holla dhe shumë ose që vjen re nga njerëz që kuptojnë nga fotografia. Ose nga gjendja njerëzore. Për ty si fotograf është më e thjesht të nxjerrësh të brendshmen e një personazhi i cili është i njohur, po jo fotomodel apo të një fotomodeli? Me modelet është më kollaj. Me personazhet është më e vështirë. Është më e vërtetë sepse nuk sado një modele është e përgatitur për të pozuar. Në thonjza, edhe pse unë nuk dua që të ngjaj poza. Por me personazhet është pjesa tjetër që është shumë argëtuese, që është komunikimi ndërkohë që bën foto. Dhe unë nuk e shoh tek fotografët shqiptarë nuk e bëjnë. Në përgjithësi nuk e bëjnë, nuk komunikojnë. Se një fotograf i mirë duhet të jetë dhe një regjisor i mirë. Që nga kjo ti e ke në kokë foton që do të bësh. Kështu që ti duhet të realizosh foton që ke në kokë, jo foton që do subjekti. Okej, tani, përmes kësaj të dytës që sapo the unë kuptova dhe të parën, se tek e para ishan out, s'po të kuptoja se ça, po thoje jam student i dobët në fotografi. Nuk do na merrte për sipër. Kush e fotografon ngocën tënde? Po ne, unë. Jo, do ta bësh ti. Jo ne. Ç'ka ne? Po pse? Ajo ka një baba dhe një mama. Do ta bësh ti. Baballarët bëjnë fotografi. Kalamaj. Okej, s'është një aparat në shtëpi. Jo, s'është problem. Do ta kishe bërë. Po pse me telefon s'mjafton? Jo. Si? Po pse? Sepse në telefon humbasin fotot, prishet telefoni, nuk ruhen në arkiv, nuk printohen. Në momentin që ti angazhohesh për ta bërë me një aparat, ti detyrohesh pastaj edhe ti printosh, siç e bëjmë me nipin tim. Më kujtove një gjë shumë të bukur. Unë e kam pasur fiksim këtë ta bëja dikur. Pra, fotografit të shkoja dhe ti printoja dhe ti laje që thonë dikur. Po, ti laje dhe ti fusja në për albume. Dhe ato i ruaj me shumë fanatizëm, edhe ka qenë gjithmonë kjo që e mendoj. Po sikur telefoni. Po, plot.
Po goca jote ka? Jo, çfarë? Edhe gjëja më e lezetshme është që Domethënë ka po shumë pak. Është një prilli, gënjet pak të thuaj ka. Po, mirë, s'ke gjëja më e lezetshme është në atë kohë kur besoj kemi qenë ne fëmijë, nuk është se ishte kaq e zakonshme që të gjithë kishin një aparat në shtëpi, po vinte dikush për shembull që vinte nga jashtë, ne kështu e kemi pjesën më të madhe të fotove që kemi në shtëpi, na i shkrepte ato fotografit, diku këndi ishte keq, diku të dilte gjysma e kokës e prerë, ama mbeten kujtime shumë të bukura. Unë shoh fotot e mia kur kam qenë i vogël, edhe ma gjepsen, them si ka mundësi sa të bukura janë. Legjisht me film. Kështu që ishin akoma më kishin një lloj ngjyre tjetër, filmat kanë një karakter, nuk janë si fotot me celular që janë riprodhimi i ngjyrave reale. Fotografia duhet të jetë diçka, duhet të jetë kujtim. Kujtimi nuk është asnjëherë me ngjyrat. Bile mund të them që kujtimet janë pa ngjyra, por janë si ëndrat. Ëh, thoshte Helmut Newton. Kështu që neve ëndërrojmë pa ngjyra. Neve nuk ëndërrojmë. Kujtimet duhet të jenë disa imazhe që janë dhe një çik të zbardhura, dhe një çik me grain, dhe një çik me canjolla aty, sepse kujtimet janë kështu. Nuk mund të jenë. Përndryshe janë gënjeshtra. Nuk mund të jetë riprodhim besnik i ngjyrave të realitetit. Fotografia nuk duhet të jetë kështu, duhet të jetë një gjë që shkon përtej kësaj. Dhe ke ngjyrat, prandaj filmat kanë pasur një karakter dhe në ngjyra dhe në kontraste, dhe filmat bardhëzi, dhe filmat me ngjyra kishin ca ngjyra të veçanta, ndaheshin dhe kishin nga një emër specifik pikërisht për nuancat e ngjyrave që kishin. Është shumë vërtet që kishin karakter. Nuk do gjeja dot fjalë më të mirë. Fotot digjitale nuk kanë karakter, janë një riprodhim i çfarë është një gjë që e shohim për ditë. Ja, këto trendet për shembull që dalin në rrjetet sociale, e nis njëri e vazhdon tjetri, po nuk ka asnjëherë një gjë individuale aty. Këtë gjë nuk e kisha kuptuar, man, që të qenit fotograf nuk riprodhon thjesht realitetin, është ajo që ti je regjisor. Tani e bëra lidhjen. Dhe kur bëj fotot me Davidin, me nipin tim, unë vërtet e lë të lirë, se kalamaj duhet jenë të lirë. Unë jam kundra fotografimit kalamajve për shembull në sfonde, si kuklla, është e tmeshme. Ne rinim ashtu, po s'kishim alternativë tjetër. Rinim ka i kali me vesh, sepse kam dhe ashtu. Jo, e kemi kapur edhe ne ato periudhë. Ato fotot që bëshin në studio dikur. Ndërsa fëmijët duhet jenë të lirë, duhet jenë në habitatin e tyre ku, në një park, në ke liçeni, ku duke vrapuar, duke lozur. Dhe unë e fotografoj gjithmonë kështu. Kam një foto duke bërë kakën në turak, për shembull, në banjë, e kam kapur gafile aty ulur. Pa ajo e bën veçantë dhe ajo ruan kujtimin. Po sepse fotot duhet jenë kujtime. Përtej pjesës që duhet jenë të bukura, po mbi të gjitha duhet jenë kujtime. Fotografia këtë ka për detyrë. Natyrisht është zhvilluar, është bërë art, është bërë pjesë e marketingut dhe e tregtisë, po në thelb ka kujtimin. Dhe një aspekt tjetër, do të thënë krejt spontane më erdhi. Kjo mbase s'ka lidhje me fotografinë në kuptimin e rigoros që i po fletësh, që je një marketues i shkëlqyer. Do të thënë, e di si më vjen mua tani sa të mbarojmë bisedën bashkë, ti ikë një aparat dhe të filloj të fotografoj vajzën. Më dhe s'po mban vendi, si shpjegohet atë? Ore, nuk është ide e keqe. Je marketues si papar fare. Nuk është po them ndonjë gjë për po them një gjë që duhet të jetë normale. Imat, për shembull, që mua më ka fotografuar shumë dhe më ka xhiruar dhe me video në një kohë që nuk kishte njëri telekamerë në kohën e komunizmit. Janë video që sot janë trashëgimni kulturore, jo materiale në Ministrinë e Kulturës, sepse janë shumë të veçanta, janë video personale, familjare. Me kamerë. Ai nuk kishte lidhje as me kamerën dhe as me aparatin, është inxhinier dhe këtë gjë bëhen i udhëhequr nga dashuria, kam përshtypjen. Unë isha dhe çuni i parë edhe normalisht gjithë vëmendja ishte te unë, isha dhe shumë i bukur. Modesti. Mos na merr më sy shoh zot, narcisist i bukur. Po pse thua isha? Po isha se nuk jam. Ne tani i takon Violës ta konstatoj. Tani nuk më do njëri. Ja, shumë mirë edhe tani. Nuk e kam humbur atë Shiko, Sharbin me po pse e prishe muhabetin tash? A the që fotografia e vjetër ka karakter, ka bukurinë e saj. Ti pse duhet ngelesh gjithmonë i ri për të qenë simpatik? Kjo është kjo gjë e viteve që ikin, që pastaj unë mendoj gjithmonë që kalendari është një konvencion, edhe për aq kohë sa është konvencion, është një shpikje e njeriut. Kalimi i viteve duhet të jetë një gjë biologjike, varet realisht sa ndihesh ti. Është vetëm që unë nuk kam dhe kalamaj, nuk kam kështu impenjimesh, ndoshta aty do isha
transformuar në një person tjetër. Në këtë momentin këtu unë ndihem realisht 18. Mirë, nësi ka sa ndihesh? Gjithmonë. Realisht. Domethënë, dhe mendoj që momenti më i bukur i jetës time ka qenë 30-40. Pse ai moment? Sepse ne çunat jemi më të vetëdijshëm. Deri në 30 jemi kastraveca që ecim. Domethënë jemi që testosteron në lëvizës. Nuk është se kemi shumë, nuk e di çfarë gjeni ju gocat te neve. Asgjë gjeni, thjesht kemi standarde të ulta. Kjo mund të jetë. Këtë mua bëj me studentët e mi, domethënë pyes brezin e ri tani 18 vjeç se si ja bëjnë. Dhe janë, duhet ta them këtë gjën, pavarësisht ishte një sekret që më tha një studente, ishte dalë në një date me një djalë, dhe ai kishte hapur ChatGPT-n për të bërë pyetje, ose më mirë të shikte çfarë pyetje duhen bërë për në një date, ose dhe po flasim edhe për dy kohë të kundërta, se dikur mbase bënte më shumë sens gjëja, dinin të afroheshin më mirë, të komunikonin më mirë, po me këtë që thot Mandi që i kishte shkruar ChatGPT-s. Domethënë kemi ardhur në këtë pikë. Është e tmerrshme. Ku studentët e mi flenë me TikTok, nuk bën sens. Nuk kanë lexuar një libër, një roman, nuk shohin një film. Dhe kjo është pjesë e degradimit të shoqërisë. Neve këtu jemi në pikën që ka filluar degradimi. Dhe nuk është një faj tyre, nuk kanë as ata, kanë faj prindrit e tyre. Janë produkti i kohës. Prindrit e tyre duhet i edukojnë shkolla, universiteti. Unë mundohem ti ndryshoj pak. Po ti nuk e kthen dot në klasë të para. Nuk e kthej dot sepse unë nuk mund t'i flas prapë për princin e vogël të Saint-Exupéry's. Duhet ta kishin lexuar kur ishin 10 vjeç, 9 vjeç. Pastaj duhet ta rilexojnë kur janë më të mëdhenj, sepse kuptojnë dy gjëra të ndryshme. Dhe kur ti futesh në filozofinë e fotografisë, të njëjtat leksione që kam marrë unë në New York, me veten tënde mendon për çfarë po flet, me kë. Dhe kjo gjë më demotivon. Natyrisht nuk e them, po mundohem ti motivoj. Brezi i ri ka nevojë të motivohet mbi të gjitha, sepse nuk ka motivim më. Shef që vërdall ka vetëm njerëz të korruptuar, ministra të korruptuar, lajme krim, ku diun, gjërat që qarkullojnë në TikTok, njerëz pa vlerë që bëhen të famshëm. Është e gjithë kjo gjëja këtu dhe mendoj që mund të arrijnë shumë shpejt. Nga biseda që mund të kesh pasur me student, i njeh pak a shumë se cilët janë idhujt e tyre, se dua dhe unë të kuptoj si janë të tjerë që ndoshta janë pak vite më pak se sa unë, por që pak a shumë sillemi tek i njëjti brez. Bëre një pyetje që do ishte shumë legjitime ta bëja me brezin tim. Çfarë posterash ke në dhomë të këngëtarëve? Të gjithë kemi pasur postera në dhomë apo jo? Egon, ti ke pasur? Kam pasur grupe. Është një prilli edhe Jo, nuk e di pse sot po tregoj më i sinqert se kurrë më parë. Po tani. Ideja është që të gjithë kemi pasur postera të këngëtarëve, Metallica, Iron Maiden, kam pasur. Po Backstreet Boys, Metallica. Gocat për supozot kanë pasur, jo ti, gocat, Backstreet Boys. Po, thash për gocat, po. Ti po flisje për violën. Po. Kë ke pasur ti violën? Po, Hannah Montana, se ai aty Miley Cyrus. Po, Miley Cyrus ka qenë. Dhe figurat e filmave vizatimor. Wingsat, po. Mund të ishin idhuj, ku diun, gjëra që mbaheshin në dhomë, memorabilia që mbahet në dhomë. Sot nuk e kanë këtë gjën. Sot kanë çdo gjë në lidhje me telefonin dhe janë personazhet që janë të famshëm në telefon. Ku janë TikTok, në rrjetet sociale, në Instagram nuk e di mite false që unë i them gjithmonë, mos i shihni ato gocat në Instagram se nuk janë ashtu në realitet. Instagrami, është një vegël që dikush e përdor për qef, dikush si unë për punë, po përgjithsisht realiteti është i deformuar, nuk është ai aty. Është i pjesshëm, është i shtrembëruar, i deformuar dhe është problematik pra. Është problematik. Dhe aty nuk ka foto të bukura, është shumë e vështirë të gjejnë foto të bukura, se shpesh njerëzit ngatrojnë fotografinë që të rikthehemi pra fotografia. Një gocë të bukur me një foto të bukur. Këtu doja të ndaleshim edhe të bënim një diferencë. Interesante kjo. Ne shohim një gocë, dhe këtë e bëj unë personalisht, shohim një gocë që ka forma shumë të bukura, është e bukur në fytyrë. Po edhe unë e shoh se ka marrë një pozë, edhe them sa e bukur. Po, dhe bën shumë like. Po. E bukur atë rresh gjithmonë, nuk ka problem. Kurse nëse ajo poston diçka tjetër, po themi që ka të bëjë me punën e saj apo me një gjë që nuk është e fokusuar tek imazhi,
like-et vinë në rënje aty. Cili është problemi? Problemi është që sidomos brezi i ri i do gjërat gati. Domethënë, sot jeta është shumë e shpejtë dhe përgjithsisht neve i duam gjërat gati dhe kur lexojmë diçka e duam ta lexojmë shpejt. Pra nuk është se marrim më kohë nga jeta jonë për të lexuar një libër, të paktën masa nuk e bën. I do gjërat e shpejta. Dhe i do gjërat gati, një imazh që është gati, nuk të çdo gjë që ka për disi e veshim me këtë, më fal që ndërpreva, po e veshim me justifikimin s'kam kohë, jam i zënë. Më duhet nxitoj të kap ritmin e jetës, kostoja e jetesës është e lartë, duhet të shpërndajem në 3 punë, nuk më del koha që të fokusohem edhe të shoh gjërat thellë, po i vëzhgoj në sipërfaqe. Ky është justifikimi që ne e përdorim. Nuk di në është justifikim apo e vërteta, nuk e ndaj dot tani, po është diçka që e themi. Mirë, nuk është çdo gjë për të ngopur barkun. Ka edhe një pjesë tjetër që është për të ngopur shpirtin, neve. Cili është përcaktimi sa të bukur jemi neve. Jemi të bukur në kokë, apo jo, përveç pjesës fizike. Pjesa e bukurisë mendore, sidomos për ju gocat, ose domethënë kur relatoni me çunat, këtë shihni. Apo jo, ju e keni cerebrale dashurinë, ne kemi fizike. Janë të kombinuara gjërat. Juve nuk është se ju intereson shumë sa i bukur është çun, më shumë sa absolutisht karizmatik është, sa i zgjuar është. Po nëse hap gojën dhe s'di të thuash asgjë, është. Po patjetër, të gjitha këto janë. Dhe në momentin dhe ky është problem që shkon pikërisht në këtë pjesën sociale, duke qenë kaq e shpejt jeta dhe ti duke mos pasur kulturën e dur për të kuptuar që në një moment të ditës duhet të frenosh edhe të merresh me veten tënde, se njerëzit nuk e kuptojnë as çfarë do të thënë të duash veten. Të duash veten, do thotë të merresh me veten tënde, të shkosh palestre, lexosh një libër, të shohësh një film, të gjitha ato gjëra që duhet bëj një individ dhe brenda çiftit. Se pastaj ulesh para televizorit në një divan, shef këto emisionet që s'po i them emrin dhe me njerëz cheap edhe trash edhe se nuk po gjej epitete në shqip dhe ti merr atë produktin aty sepse ke nevojë të evadosh pak dhe të gjesh veten tënde në ca gjëra që në fenomene që janë aty. Ti aty ke vdekur dhe nuk e kupton. Bile ja them dhe studentëve të mi, Leonardo shkruante në ditarin e tij, shkruante njerëzit e thjesht janë thjesht tuba për feçet. Kështu. Do të thënë han, pinë, bëjnë kakën dhe vdesin. Por nuk e mbushin shpirtin. Dhe kjo është një formë jetese, ndërkohë që unë i them studentëve të mi, ne kemi vetëm një plumb, kemi vetëm një jetë. Nuk kemi mundësinë të rekuperojmë në një jetë tjetër. Dhe ca gjëra për shembull në moshën 18 vjeçare, të gjithë kemi qenë 18 vjeç. Duhet i bëjmë 18 vjeç, se nuk i bëjmë dot më vonë. Ti vetë kur e kuptove që njeriu ka vetëm një jetë? Një jetë që duhet jetuar. Unë kam kuptuar shumë shpejt. Domethënë që 18 vjeç unë kam bërë një listë, një bucket list, me gjëra që unë duhet të bëj në jetë. Tash unë s'dua të futem në detaje, po një nga gjërat që unë kam bërë 18 vjeç është të flija në Sahara për shembull. Të shifja yjet, tapetin e yjeve që shihet vetëm në Sahara kur ti flen natën në Sahara. Sa bukur. Të bëja maratonën e New Yorkut, që është maratona më e famshme në botë. Të bëj ca gjëra që të takoja ca personazhe të famshme që nga Fidel Castro e deri ke Justin Timberlake, ke 50 Cent edhe ke gjëra tjera. E ke takuar Fidel Castro? Natyrisht. Jam një nga 2 shqiptarët që ka takuar Fidel Castro. Si? Mos. Nuk e Fidel Castro. Mos? Seriozisht? Ta pimi cigare? Çfarë puno e? Jeni interesuar? U është ndërprer. Mo punë më. Ai ku e gjitha? Po si? Prap nga e para? Mos ja fut kot. Po mirë, a e nisët regjistrimin juve, se unë s'po e kuptoj. Jo. A nisët? Si qeshi edhe. Më punë më se fillojmë prap hajtën, seriozisht. Oj. Nuk na ka ndodhur shpesh kjo gjë. Më ndoshta Ka pimi cigara. Një ose dy. Hajde, faleminderit shumë maman që na kupton. Gëzuar një prilli në të gjithëve, gëzuar man një prilli. Po na rrisni me trauma. Më duket se ti nuk e hëngre dhe e hëngri Vjola, domethënë që ne duhet ta bëjmë për ty. Jo, unë hëngra, thjesht nuk reagove keq. Moj Vjola, po si se kuptove moj Vjola?
Si të ta bëja me shenja, me syja, me mimik. E besova vërtet për një moment. Seriozisht. Dhe harova që këtë gjithën e kishim inskenuar bashkë. Po e kishim inskenuar bashkë. Kështu që kur të doni mua mund të më gënjeni. Thash ishte shumë e bukur për të qenë vërtet. Që do ta fillonim edhe një herë nga e para. Mandi kishte folur 4 orë, një leksion më përpara, kështu që do ta kishte problem. Tani nuk bëhem më, domethënë. U traumatizova. Pa jo. Tani do vazhdojmë me ëndrat e rinis dhe realizimin e tyre të Fidel Castro. Ndodhi fiks më dhe Fidel Castro. Më çka, më mirë që nuk e dëgjuan atë pjesë. Po ti je një ndër 2 shqiptarët që ka takuar Fidel Castro, në? Çka? Jo, është sensacion ky si çka. Po personazhi ai edhe fat, se nuk është se planifikova domethënë për takuar. Po ku ishte? Vetëm më bëre kurioz. Akademinë e Diplomacisë edhe ky erdhi dha një leksion të hapur, ishte i ftuar nga Akademia e Diplomacisë, natyrisht ishte faza ku ishte në fund të jetës, ishte në çike rrjedhur, ka folur 3 orë pa letër, mbaj mend. Po atë e kishte zakona që mbante atje në Plaza de Revolucion atje në ka folur 3 orë. Plaza de Revolucion. Atje në Kuba, në Havana, po. Shumë përshtypje, si mund të flasi pa letër 3 orë. Nëse ai ka gati gjërat, kanë përshtypjen. Por ishte fenomen, natyrisht është fenomen. Unë e takova mbrapa leksionit, i dhash dorën, ai u çudit nga që unë isha i thash jam nga Shqipëria, tha u çel për një herë se i kujtoi Shqipëria komuniste dhe tha ç'a bëhet me Shqipërinë, si jeni në Shqipëri, gjëra të tilla. Në çfarë viti ka qenë? Kjo është pyetje e vështirë tani. Nuk do. Më ka shumë ose pak diçka po the. Nuk e di 20 vjet. Okej, diçka e kuptueshme po. Jo, 20 vjet jo. Ëh? Se më shumë edhe s'mund të ketë, ai ka qenë pushtet deri vonë, kështu që pak a shumë besoj. 20. Interesante. 20 vjet, po. Dhe pastaj ëndra të tjera të rinis që dhe ishim këtu ke kjo lista këtu. Po. Kjo, në thonjza lista, duhet jetë një shtys që neve të bëjmë diçka me veten tonë, pra pavarësisht se neve lidhemi, dashurohemi, martohemi, se në fundit kjo është detyra që na jep natyra për të bërë, gjej dikë të shëndetshëm dhe progredo. Natyrës pastaj nuk intereson ç'a veshim neve, kpucë të kuqe apo jeshile, apo kemi makinën SUV, apo e kemi ku diun biciklet. Nuk intereson natyrës kjo gjë. Këto janë shpikje të njeriut, janë gjëra, ne jemi homo sapiens tani më dhe nuk jemi më homo erectus. Por ama thelbi është që për veten tonë neve duhet që ta duam veten tonë, duhet të përmirësojmë veten tonë. Dhe sa më shumë përmirësojmë veten tonë, aq më shumë na duan të tjerët. Kjo është e çuditshme. Cili është problemi me të rinj sot? Si kanë mundësit, s'kan interesin, apo janë për tat? Jo, janë edukuar keq. Ne jemi popull i zgjuar, thoshte gjyshe ime italiane, që na njihte jo pak. Dhe i bënte përshtypje sa të zgjuar, sa shpikës ishim neve, sidomos në kohën e komunizmit, më mbani mend, baballarët tanë bënin që nga antenat, që nga grupet, që nga shpiknin, halli. Babi rregullonte vetë motorin, domethënë çdo gjë e bënin vetë, se nuk kishin mjetet që janë sot. Dhe natyrisht asaj i bënte përshtypje kjo gjë, se në Itali ata janë rritur me të tjera kushte, me të tjera filozofira jete, kurse ne ishim pak ata njerëzit që adaptoheshin dhe mbaronin punë, mirë ose keq, në një mënyrë ose në tjetër mbaronin punë. Kjo s'ndodh më sot. Nuk ndodh më sot sepse nuk janë edukuar mirë. Fëmijët nuk edukohen, jepet për të ngrënë dhe nuk edukohen. Nuk e bën dot shkolla. Kur unë i pyes për librat që të paktën në gjimnaz e kanë detyrim të bëjnë në letërsi, të bëjnë disa tituj, pavarësisht se janë tituj debil dhe kush i ka bërë ato kurrikulat është po aq debil. Në Ministrinë të Arsimit, bile do doja ta dëgjonte Ministri i Arsimit që është dhe mikja ime. Të gjën pikërisht për pjesën që kurrikulat bëhen nga njerëz debil, që nuk kanë kulturë, dhe në vend t'i japin disa libra të tipit Metamorfoza e Kafkës apo ku diun, qoftë libra të tjerë që janë pa sens, që në vend t'i japin një Marquez apo t'i japin një gjë të bukur, i japin disa libra që nuk kanë lidhje me logjikën, me mentalitetin, me moshën e tyre, ose qoftë komedia hynore e Dantes, është një gjë që as vetë mësuesit nuk dinë ta interpretojnë, ta zbërthejnë. Dhe imagjino që ti ja jep një adoleshenti që nuk arrin dot jo aty, po as më tepër që adoleshenti është në një fazë të jetës që as nuk di ç'a do vet.
përballet me 1001 pikë pyetje në mendjen e vet dhe ti arrit akoma edhe më shumë këto dyshimet duke i dhënë ca titull që nuk e shtyn të mendoj më gjatë për jetën, po e detyrojnë që të merret me thelbin për të zbërthyer çfarë thuhet aty. Kjo mendoj që ndodh. Domethënë realisht ti demoralizohesh. Në momentin që studentët e mi vinë me qef në leksionet e mia dhe ata që kanë qenë vitet e tjera thonë duhet të kishim ngelur që të ripërsërisnim leksionet të vinim ke leksionet tua. Dhe mua më bëjnë qefin. Unë mundohem ti motivoj se e kuptoj shumë mirë që nuk është se mund ti ç'bëj nga mënyra se Freudi thotë 0-10 vjeç është njeriu, krijohet karakteri. Varet çfarë inputesh ke marrë 0-10 vjeç. Është e kohë që ti e provon më vonë. Më vonë thjesht mund t'i motivosh që të bëhen njerëz më të mirë se janë njerëz që do jetojnë me neve. Do bëjnë fëmijë dhe ata. Dhe në momentin që janë edukuar në këtë mënyrë, do edukojnë dhe ata fëmijët e tyre keq dhe është një efekt domino negativ për vendin tonë. Mua nuk më interesojnë vendet e tjera, mua më intereson vendi ynë ku ne kemi vendosur të jetojmë dhe ku na pëlqen të jetojmë. Mua më duket sikur prindrit po shlyejnë gabimet e prindërve të tyre tek fëmijët e vet, edhe kjo mund të jetë arsye kryesore e këtij keq edukimi, se nëse dikur prindi për shkak të pamundësive nuk t'i ofronte dot të gjitha, sot një prind përpiqet që do telefonin merre, do këtë merre, pra përpiqet që edhe kohën në cilën ai punon për të siguruar të ardhura e shlyen përmes gjërave materiale, duke i plotësuar çdo tek, çdo nevojë në veshje, në ku di unë, në gjëra të ndryshme që mund t'i duhen një fëmijë. Por harron kohën me të, që është më e rëndësishme. Unë kam pasur dhe fat që jam rritur nga një gjyshe romake. Dhe ku bukuria në Rom është e madhe. Domethënë ajo është rritur në një qytet ku bukuria është mijëvjeçare. Natyrisht Roma është qyteti më i bukur në botë. Të tjerat kanë bukuri të vogël. Kanë bukuri. Por Roma është çdo gjë bukuri e madhe. Domethënë ti shkel në pllaka të Berninit, shef ynë dhe në të djathtën tënde ke skulpturat e Michelangelos, domethënë për çfarë po flasim. Unë s'po them që neve s'arrim dot aty, po mënyra e saj për të më futur mua të bukur nëpërmjet librave, sidomos nëpërmjet librave. Ose komiks, letërsisë vizatuar, ishte një mënyrë shumë e mirë për mua që të më hapte mendjen dhe të imagjinoja. Dhe fotografia nuk është thjesht ti bën një shkrepje dhe kaq. Fotografia është më e thellë se kaq. Fotografia ka të bëjë me një gjë që është tamam duhet të jetë shpirtërore. Unë nxjerr studentët mi fotot e vjetra të Marubit, dhe që nuk e din kush është Marubi. John Milli jo. Domethënë fotograf që kanë bërë historinë e fotografisë botërore, flasim për tani John Milli është korçar? Po. Dhe Marubi shkodran. Jo, italian, po në Shkodër, në Muzeun e Fotografisë, po. Donin ta vrisnin, emigroi nga Italia erdhi në Shkodër. Fati ynë që erdhi ai në Shkodër, pastaj u pasua nga Gega dhe nga Kela dhe natyrisht për mua e vazhduan shumë herë më mirë se Pietro Marubi traditën e fotografisë në Shkodër. Bile kush nuk ka vajtur le ta shofi atë muzeun, Muzeu Marubit. Dhe muzeun John Milli në Korçë, se është muzeu. John Milli ishte akoma më i madh, kishte një sens botror. Ai ka punuar në Francë, mos gaboj. Ai ka punuar në gjithë botën. Ai ka studiuar në MIT, Massachusetts, po. Dhe ka studiuar për të bërë elektricist dhe shpiku fotografinë stroboskopike. Ka qenë ajo periudha historike kur këta që studionin elektrikën bënin dhe shpikje, këta të mëdhenj, Nikola Tesla, Thomas Edisoni. Vetëm aty është e njëjta periudhë historike. Kur hapa ekspozitë në universitet, bëra një ekspozitë në universitet, që ishte shumë ekskluzive dhe nuk ishte këtë blazonin e këtyre vendeve që kanë këtë solemnitetin të vendeve të famshme. Bajta një fjalim ku ishte natyrisht pedagogët, rektorati, dhe atë i thash që universiteti duhet jetë një burim inovacioni, universitetit, ose më mirë, universitetet janë institucione që duhet të fillojnë të përmirësojnë, të bëjnë shpikje, të bëjnë gjëra, duhet jenë vatra ku glon jeta.
gjë që universitetet shqiptare nuk e kanë. Nuk e kanë. Po, se vazhdohet me një kurrikull standarde për gjithë prezat. Universiteti është vendi ku ti jep mësim atë që ke arritur si rezultat të kërkimit. Nga ty ka nisur ti nuk jep mësim më të mëdha nga universitetet botërore, po themi këtë rast. Ti nuk jep mësim kurrikulat përkthyera. Okej, nga halli ndonjë do ta bësh. Po mendoj unë si rregull, siç do duhet funksiononte. Ti jep mësim me rezultatet e kërkimit tënd. Ti si pedagog, apo jo? Natyrisht. Unë jam kundra bile pedagogëve që bëjnë bla bla dhe nuk bëjnë asgjë, nuk kanë bërë asgjë në detyrë. Ka shumë mbi të gjitha leksionet në Shqipëri. Sa të duash. Që janë dhe ignorant, shumica e tyre. S'kan idenë për çfarë flasin, domethënë flasin për tema që nuk duhet ta bëjnë atë gjën. Nuk më intereson fare nëse ke doktoraturë apo jo. Më intereson që ti je në thelb ignorant. Se i shoh në debate, i shoh në mbledhjet që bëjmë me pedagogët dhe flasin budalliqe, domethënë ankojnë që studentët nuk e kanë mendjen ke telefoni, natyrisht që studentët e kanë mendjen ke telefoni. Si interesant mor zotëri. Po se si interesant. Unë hyr pa dashje në salla ku dëgjoj një pedagog që flet si miza në qyp dhe ndërkohë studentët ai kalon radhën dhe po flet dhe nuk e dëgjon njëri. Ata kalojnë radhën telefon, mbaroi filmi. Ka që kuptoj këtë gjë. Se diçka duhet të jetë aty për të mbajtur interesin. Ose jam unë idealist dhe mundohem që sa kemi mundësi. Vështirë është jetosh me ideale sot. Ti riparojmë ca gjëra. Çiko, dua të kthem pak. Me çka kuptoj unë deri tani nga kjo bisedë? Ti nuk gënjeva fare sot të mërshme. Shpresojmë se nuk po e kuptojmë dot tani. S'po e kuptojmë dot, po shpresojmë të mos kesh gënjur. Të paktën kështu duket. Nuk më duk se e gënjeu, ë. Ti nuk e bën për lek. Ti nuk e bën për lek fotografin pavarësisht se pa lek se bën. E kuptoj këtë gjë. Natyrisht. Por doja të pyesja, po më duket shumë e madhe kjo pyetje, po do vish shkallë deri këtu. Po pyetje të mëdha. Më trego pak për aparatin tënd të parë fotografik, ose atë aparat fotografik mbas se s'ka qenë i pari, çrën si ka, me të cilin ti ke të lidhura kujtimet e tua më të bukura të nisjes së kësaj rruge. Më trego, nuk e di. I pari nuk është se kam. Okej, s'është i pari, është i treti. Fotografoja ishte dashurën time, isha 18 vjeç, 17 vjeç. Ajo ishte gotë shumë e bukur, dhe fotografoja atë me film, ishte një aparat i vjetër me film që kishim neve në shtëpi. I zakonshëm, nga këta. I zakonshëm nga ato që qarkullonin në atë kohë. Nuk është se kishte ndonjë vlerë të veçanta, për mua thjesht qefi për të fotografuar me sa duket e kisha trashëguar dhe nga i mat nga fotot që shihja, plus që kam qenë historikisht njeri kurioz, gjithmonë kam dashur të di pse, dhe pedagogëve të mi gjithmonë i kam çar kokën e thonë po pse. Dhe tani kur i them, më vin studentët, më thonë profesor na ka marrë malli, them pse. Po si pse? Na ka marrë malli. E po bota ndërtohet me pse. Na ka marrë malli. Aparati. Edhe aparati nuk është se ka ndonjë vlerë emocionale për mua. Aparatet në përgjithësi nuk kanë vlerë. Njëri ndoshta që e shita pastaj që për shumë vite më dha bukë për të ngrënë, dhe në momentin që e shita më mbushën syt. Nuk e di, sikur ti ikon një pjesë shpirti. Më duk sikur ndjesi idiote, natyrisht se sendësh, vegël. Jo, në fakt më duket ndjesi që mund të ndodh gjithkujt me një objekt të veçantë. Më kishte mbajtur me bukë. Ke një kujtim edhe një gjë shumë fort që lidhet me. Më mërzita shumë, domethënë që e shita, më duhet ta shisje se nuk e përdorja, dhe edhe ai ndoshta ka qenë një moment shumë. Pastaj aparatet në përgjithësi njerëzit nuk duhet të fetishizojnë aparatin. Po, nuk ka lidhje me aparatin kjo gjë. Foton e bën mendja, nuk e bën aparati. Është krahu, jo shpata. Natyrisht. Është krahu. Aparati të ndihmon të bësh atë që ke në kokë më mirë. Por ama aparatet ti mund të bësh një foto të bukur dhe me celular, nuk ka lidhje. Domethënë ti nuk je nga këta njerëzit që i ruan aparatet që ke pasur. Jo, nuk është se i ruaj. Jo, nuk jam. Nuk është te sendi kjo gjëja, është ke kujtimi, sepse ajo që mua më ka stërmënduar gjithmonë është pjesa që të ruajmë disa kujtime. Disa kujtime për neve janë shumë të forta, unë ne kam shkruar për librim ca gjëra. Po kujtimet e forta neve i ruajmë, qoftë mira dhe të këqija, Ka dhe ca kujtime të tjera që neve na zbehen. Ne mund të takojmë njerin rrugë, them, ku e kam takuar unë këtë gjën? Sa shpesh ndodh. Ku e kam parë këtë gocën?
Ndërkohë që ja mund të ketë qenë ishte dashuria jote ti se mban mend. Është frikshme kjo gjë. Se të ka ndodhur kështu në ndonjë situatë e tillë, vërtet? E smershme. No. Çfarë thua? Dhe u bëra merak, po. Po ta kishe pasur thjesht, ku diun, një njeri të njohur që jeni ulur disa herë. Jo ishte tamam kështu. Edhe më bën duhet ta sens, them po. se një djalë mashkull duhet jetë gentleman edhe nuk duhet t'rregojë nga këto gjëra, po ishte fenomen që më çuditi, më bëri merak. Të bëri merak pse? Më pëlqen kjo gjëja që nëpërmjet fotografisë ti ke ca kujtime aty dhe i ruan, ëh? Ndoshta kur të plakemi, do i rikthehemi dhe do mendojmë sa i bukur ka qenë njëri, sa e bukur ka qenë tjetra. Domethënë historikisht kam pyetur gjithmonë timat për shembull në kohën e vet kush kanë qenë gocat më të bukura në Tiranë. Cilat Dhe kur më thot, jo, të sa thëndot. Dhe babi që ishte një çun që në Tiranë e njihni të gjithë dhe prandaj isha kurioz të dija. Dhe më tha ca emra që thash si ka mundësi me vërtetë ti nuk e ke iden thot sa e bukur ka qenë ajo, pavarësisht se tani nuk duket se ka 70 vjeç. Po ka qenë personalisht cilat mendon që janë sot zonjat ose vajzat më të bukura në Shqipëri. Këtë besoj mund ta thuash. Ja. Jo? Se i mbetet shefi dhe. Shiko, ajo që ishte e bukur me gjyshen time romake, ishte e bukur sepse më thoshte gjithmonë kur të martohesh, duhet të martohesh me gocën më të bukur në botë. Dhe çfarë nuk kupton? Po ku ta gjej unë këtë gocën më të bukur? Jo, të qëllon një gocë e bukur në për ty duhet të jetë goca më e bukur. Nuk thash që të jetë në absolut goca më. Për ty duhet të jetë goca vajza më e bukur në botë. Dhe shiko sa e bukur është kjo, sa poetike është, se kjo jetë aktu që është kaq e shpejt. Po e humbën këtë gjën e poezisë dhe këtyre detajeve të vogla. Ndërkohë që gjysha ime shqiptare, për shembull, që ishte një zemër që ecte, ju e dini si janë gjyshet shqiptare, ha? Një dashuri. Çfarë do të hash, të keqë nëna, ku do të mira fizike. Por po si ka mundësi vetëm japin. Gjysha ime italiane nuk ishte kështu. Ajo ishte, por ama kishte bukurinë në kokë dhe mënyrën se si mi tregonte gjërat apo se si ishte filozofia e saj, kishte poezi, kishte bukuri brenda. Ndërkohë që gjysha shqiptare ose më mirë tradita shqiptare është hëse do e dashurosh burrin me kalimin e kohës. Po pra do mësosh ta duash. Do mësosh ta duash dhe kjo është e frikshme. Pse? Sepse jeta ferri dhe parajsa janë këtu në Tokë, ja them dhe studentëve të mi, nuk janë në një vend tjetër. Jeta jote bëhet ferr këtu në Tokë. Dhe njerëzit vazhdojnë pikërisht nga këto lloj traditash ignorante, vazhdojnë jetojnë gjithë jetën me një tjetër nuk e kanë dashur kurrë. Dhe po flas për shumë njerëz, nuk po flas për pak, se nuk janë. Po pse nuk mëson ta duash një person? Jo, afeksionohesh dhe me qenin afeksionohesh, çfarë më thën? Dashuria që kam, unë edhe për juve kam dashuri se jeni miqtë e mi, jeni shokët e mi. Ajo dashuria që them unë është një formë adhurimi, është tjetër gjë. Është një formë sipërore dashurisë. Natyrisht që ne duam njëri tjetrin. Tjetër, sigurisht. Edhe unë i dua shumë studentët e mi, ata më duan shumë, ti e ndjen dashurinë që kam për ty. Po nuk është adhurimi. Po ajo dashuria tjetër është tjetër gjë. Ajo është dashuria që i jep sens gjërave dhe që mbyll qarkun. Dhe ti po thua që ajo ose është ose nuk është, ë? Jo, ose pra nuk vjen në rrugë, nuk vjen duke ngrënë ajo. Nuk është ajo dashuria aty. Neve duhet të adhurojmë. Në momentin që adhurojmë, atëre kemi dashuruar. Nuk është një dashuri që unë jam çuni mirë dhe me që mandi është çuni mirë e dua. S'është kështu. Ka disa gjëra që dashuria nuk janë racionale. Pra në momentin që ti ma vën në një plan racional, nuk është kështu. Neve duhet dashurojmë me të madhe. Duhet të lutem. Ne jemi mesdhetar, ne nuk jemi as suedez, as gjerman, as anglez. Na vlon gjaku. Të lutem se kemi violën beqare. Aman ta gjej njëra ajo se do ta lësh pa i gjet partnerin. Jo, unë jam me këtë parim. Ose të gjitha dhe kjo figura e admirueshme, ose një njeri që komunikoj mirë nuk më duhet, se këtë e bëj me ty, e bëj me Mandin, e bëj me këdo. Unë dua të jetoj më vlla, dua të jetoj një gjë që është. Po mos është pak e vështirë kjo. Çfarë dilli është ai? Nuk është një marrëveshje. Çfarë më thën? Po mos është pak e vështirë të marrë frymë dhe mos iki. Nuk bën sens. Nuk të plotson shpirtërisht. E di pse, se kam gjithë shokët e mi që janë të martuar dhe janë të frustruar. Të palumtur, ë? Janë të palumtur. Kjo është e vërtet. Ky është një problem i madh. Nuk i fshihemi po
Nga ana tjetër ja, pra, nga kjo zgjedhja se ne jetojmë me a mos është edhe rasti, po them, kjo që ti po thua një ekstremi tjetër i kësaj. Ky një ekstrem, ky ekstremi tjetër, domethënë që jo janë pa lumtur. Se unë mendoj që njerëzit janë të papërgjegjshëm. A thua se jeta nuk është e tyre, po është e dikujt tjetër. Do martohem të shkojmë mosha. Njerëzit tregohen të papërgjegjshëm, janë të papërgjegjshëm dhe vuajnë këtë gjë. Dhe njeriu është qenie e çuditshme, reagon, ne nuk jemi pasiv ndaj ngjarjeve që na ndodhin. Ne reagojmë, jemi instiktiv, ne vërtet jemi racional, po megjithatë jemi instiktiv, kemi instiktet pa kushtëzuara, që quhen në psikologji. Dhe nuk dalim dot jashtë asaj, natyra njerëzore është e frikshme. Po të mbyllin ty në një dhomë, në momentin që ti do dalësh, do fillosh, do bësh të gjitha ato gjërat që ke imagjinuar kur ke qenë i izoluar. Shiko eksperimentet e Big Brotherit, si janë njerëzit se si nga izolimi dalin jashtë vetes tyre natyrisht. Mandi, unë dua të kuptoj diçka, dhe pastaj besoj do kalojmë tek pyetjet më interesante se sa pyetjet e thella që po bëjmë tani. Po janë aq interesante, po. Po çfarë janë fotografi këto? Ti do, më thënë, ke dashur apo vazhdon duash, nuk e di, që ta bësh përmes fotografisë Shqipërinë më të mirë apo thjesht këtë Shqipëri që është më të bukur? Domethënë më jep një kështu që ta kuptoj. Domethënë jam shumë i vogël për pasur ide të tilla. Nuk e kam menduar asnjëherë në lidhje me Shqipërinë këtë gjë. E kam nderuar veten time kur kam dalë pari në master, 33 student huaj. Ja, pra, kjo është një kam nderuar farën shqiptare dhe jam shumë krenar për këtë gjë se aty u citua përfaqësuesi nga Shqipëria dhe jo Armand. Çdo kush në përditshmërinë e vet, pavarësisht se mund mos e shpreh me të tjerët, po e ka pak atë ndjesinore, çfarë kontributi po japu në këtë vend, në këtë qytet, me këta që punoj. Po është një lloj vetkënaqësie. Ne që dalim në media, e kemi këtë pyetje. Ka të që se kam fare, sigurisht shumica nuk e kam fare ndoshta, po ne të dy për shembull e kemi unë me Violën. Prandaj të pyeta, domethënë në atë të pavetdijshmën tënde, atë që po them nuk e ke qëllim po them të fokusuar që un kam dalë të bëj Shqipërinë, jo. Po në atë të pavetdijshmën tënde, ke dashur ta bësh më të mirë apo më të bukur? Jo, më sa më shumë ta shpëtojmë dhe nuk kemi nevojë të kemi këto ide të mëdha. Dhe në mikrokozmosin ton kemi mundësi ta shpëtojmë, dhe me kasierën e supermarketit kemi mundësi ta shpëtojmë. Me shumë njerëz kemi mundësi ta shpëtojmë. Në momentin që ti jep një shembull të mirë, nuk është se njerëzit nuk e shohin. Kur unë i them studentëve të mi, duhet i hapnin gocave derën e makinës sa herë shkonin në date. Dhe ata më thonë, profesor, s'bojmë ne nga këto. I them, nuk është një gjë që është e negociueshme, duhet ta bëni dhe pikë. Pra kjo është një pjesë që është themel i edukatës civike. Në momentin që ti ajo goca ka dalë me ty dhe duhet jetë për ty princesh, duhet ta trajtosh si të tillë, duhet të ndihet e tillë dhe duhet të jesh i besueshëm kur e bën këtë gjë, se vërtet ne çunat japim, dhurojmë lule pavarësisht se na interesojnë lulet. Po nuk mund të dhurosh lule dhe ti marrësh nga dyqani i luleve të mbështjella me një qese të zezë plerash. Se ndodh edhe kjo dhe e kemi dëgjuar. Të ka ndodhur ty në një rast? Jo, mua nuk më ka ndodhur. Në momentin që ke kam parë që i thon shitses ma vendos në një qese të zezë se s'do dalë me lule në për rrugë. Pse çaj jam unë? Po. Të dalë unë tashime. Atëherë për çfarë po e bën? Pra për këto po flasim. Dhe më shumë se sa fotografia, mua më interesojnë studentët e mi të japin çik një lloj eksperiencë tjetër nga imja. Nuk e di nëse është më e mirë, po se di, ndoshta është më shëndetshme, them unë, me një çik mungesë modestie. Kush bëhet fotografi mirë? Njeri që ka pasion shumë fotografin bëhet fotografi mirë. Njerëzit, studentët e mi, atë po i thoja dje. Duhet të dija çfarë hobi kishin. Pra, cila është pjesë hobi, cilën pjesë të ditës i merr. Përgjithsisht nuk kanë hobi. Për shembull, kam dëgjuar të budalliqët e tipit që kam hobi dëgjoj muzikë, për shembull. Si thash, muzika ju pëlqen apo jo? Pra muzika është që të kuptojnë lidhjen me fotografinë. Muzika neve kur e dëgjojmë na bën të udhtojmë pa u nisur Po varet nga muzika që dëgjon. Na ngushëllon. Po dëgjove Klevion do shkosh deri në Lushnjë. Nuk ka rëndësi. Gusto di angusto për e madhe. Domethënë ka njerëz natyrisht.
Po ti e ke afër. Ishte ky. Është një nga këta personazh. reperat e TikTokut. Unë i quaj nga këta që qajnë. Po. Se kur i dëgjojnë për supermarkete i them, kë keni DJ këtu? Gjithmonë kam një supermarket aty për shtëpisë që gjithmonë i ngacmoj ato çunat apo gocat kush janë ke kasa i them keni DJ-n e gabuar sot. Domethënë se dëgjoj nga këto këngët. Unë me një shokun tim e kemi shprehje këtë, muzikë e supermarketit. Muzikë e supermarketit, po. Që të vi populli domethënë me masa. Unë zakonisht do thoja muzikë e këtyre lokaleve ku ti shkon për të pirë qetësisht kafe në mëngjesit dhe ja jep aty bam bum bam bum. E bukur është janë të famshëm këta, janë të famshëm dhe të pasur. Dhe më qëllon që sa herë takoj për shumë miqtë mi aktor ose aktor të famshëm, që presupozohet, i them, t'jeni dhe të pasur drejgjemori, se si janë jashtë. Domethënë, dhe unë që jam i pasur, jo, po. Ke ndërtuar një standard. Po, kam një lloj mirëqenie normale, jetoj mirë, jetoj rahat, nuk është se kam ndonjë pasuri të madhe, po them teorikisht me famën që kam, duhet të isha dhe i pasur. Po jo si jam për më kur vjen nga Roma thot kush ke dalë shofun ty i famshëm po sa lekë në bank. Ç'më duhet mua që i famshëm, s'më duhet fare që. Gocat pastaj kanë tjetër lloj do flasim edhe për gocat. Qasje për ne çunat, se ne çunat fluturojmë nganjëherë. Do flasim sepse ti ke mundësinë për shkak të punës që të punosh me një kategori gocash, të cilën nuk po dua ta paragjykoj, por po flas, po them. Po e paragjykojnë gjithë. Por e paragjykojnë gjithë pa e paragjykuar unë, po themi. Sa i takon kësaj gjëje, çështjes së filtrave të pasurisë e të tjerë. Por me njëherë pas hapësirës muzikore dhe rikthehemi prapë këtu në bisedë. Okej, jemi rikthyer pa prank këtë herë. Nuk na humbi ajo pjesa e dytë mandi. Ama vazhdojmë të jemi në 1 prill, Po, vazhdojmë të jemi në 1 prill. S'kem gjëra fare. Çudi? Vazhdoj ta them. Ne jemi mësuar që këtu gënjet çdo ditë. Nuk e di domethënë. Si shpjegohet është mendoja që isha tip cool ose jam fare me sa duket. Jo, në cool na e duket. Jo, more. Po jo, po cool janë ata që gënjejnë që. Ata janë 99. Do të jesh çik 99. Gocat ata kanë një qef. Jo të gjitha. Are, varet kur rritesh ndryshon. Si është kjo puna e gocave që kanë qef këta 99-çat? Apo më mirë, si është puna e gocave të bukura, meqense ti prej profesionit merresh me modele? Shiko, më shumë eksperjenca vjen nga jeta sa nga modelet. Për modelet kanë një funksion edhe nuk është se ajo që mua më bën përshtypje është që meshkujt shqiptar nuk e njohin gjinin tjetër. Ç'do të thotë? Dale, çfarë do të thonë kjo tash? Që do të thotë, për shembull, dje po diskutoj me studentët dhe përsëris janë 18-19 vjeçare, janë viti i parë në universitet. Dhe po i thoya që shiko, keni parasysh, dhe është pjesë e fotografisë, komunikimi dhe trupor ka të bëjë me fotografinë, sepse fotografia ka lëvizje, ka impostim, ka komunikim dhe trupor, është quhet silent acting. Dhe duke u futur në të thella, erdhëm ke pika që i them çunave, ju e dini që gocat bën të bukura, veshin ato fustanet e ngushta që ja ka bërë dermatologu, streçe, ku di un bën wow, si gocat në dasma për shembull. Keni parasysh gocat ku shkojnë në dasma, sa të bukura janë. Pastaj tjetër gjë kur e shef të nesmen, po ndasëm janë shumë të bukura. Dhe kur shkojnë clubbing, çunat mendoj thash, ne çunat dhe tu kërkova aprovimin e tyre, thash ne çunat kur shkojmë në klub, shkojmë për të gjuajtur. Apo tjetër. Aty te tavolina me ato shishe që është marr dhe askush nuk kërcen, ti nuk e di këtë gjë. Ti e imagjinon që nuk e di. Okej, thuaj një herë gonin pastaj do të. Pra, ne çunat shkojmë për të gjuajtur, sigurisht. Sepse jemi më pragmatik, truri ynë funksionon në këtë mënyrë. Po, me arritje objektive është. Objektiv, ne shkojmë në dyqan, dim çfarë do marrim, dalim edhe. Nuk bëjmë pishman që pse s'morëm ato të tjerat, okay? Gjë që shumë e bukur ke gocat kjo gjë. Por ama ne çunat nuk bindemi që gocat shkojnë clubbing vetëm për të kërcyer.
natyrisht ky është prioritet. Më në fund e tha dikush. Gocat shkojnë për të për të kënaqur. Për të kënaqur. Dhe nëse bëhen të bukura dhe lyejnë thonjë, vën qerpikët, ku diun vetullat, sa gjëra, sa detaje që ne çunat na duken si shapka me çorape në plazh. Dhe nuk i shohim. Dhe gocat këtë gjën kujtojnë se ne i shohim, ne nuk i shohim fare, ne shohim nga mjekra poshtë, jo nga mjekra e lartë. Dhe ky është një mit që kanë gocat se kujtojnë që ne vërtet bëjmë komplimenta për buzët, po nuk është se pastaj i shohim buzët. Thot një dekani psikologjist Padova, që ka bërë një libër shumë të bukur për këtë pjesë. Dhe gocat shkojnë aty për të kërcyer dhe maksimumi bëhen të bukura, e para për veten e tyre dhe e dyta maksimumi për goca, për rivalitet me gocat e tjera. Shumë e vërtet kjo. Pra nuk ka lidhje që vinë për të na joshur neve. Joshja në këtë konteksti këtu që është prerogative e vajzave, ne meshkujt nuk joshim, ne na duket sikur joshim, ne nuk joshim. Vajzat që joshin kanë kërcimin si pjesë që kompleton natyrën e tyre. Pra natyra e tyre ka joshjen brenda dhe nuk kanë mënyrë tjetër se nuk kanë një të dashur që t'i vën tubin në dhomën e gjumit, apo jo? Nëse do e bëni mund e ti ajo vajza do qeshte, apo jo? Ndërkohë që po ta bëj ajo vajza, neve çdo gjë do bënim përveç se do qeshnin. Do na lidhe gjua gonxhe, do bënim si do ktheheshim në ca gomer. Dhe nuk është se është më mirë apo më keq që ti jesh goca apo çun, është kështu dhe pikë. Dhe njerëzit nuk binden për këtë gjë. Që ne çunat jemi qenë të thjeshta. Neve në thjeshtësinë tonë mendojmë që kur shkojnë gocat vinë clubbing, vinë për të gjuajtur neve dhe ne ato, nuk është kështu. Bile do ta kem prapë me ty. Më thuaj. Pavarësisht se ti nuk shkon më. Jo, ashtu është. Tashmë unë kam harruar ku janë lokalet. Ku janë lokale? Kam harruar, po. Edhe unë bashkë me ty. Por që Vjola që shkon akoma, dhe që shkojnë çuna aty dhe kërkojnë në Snapchatin apo Instagramin, që prapë është një pjesë që unë çuditem dhe them e ke aty, çfarë kërkon në Instagramin. Fol me të, preke, ku di unë ftoje për të kërcyer, por ama ashtu siç është në përdasma, ku po ta shihni janë vetëm vajzat dhe gratë që kërcejnë. Ka aty tek tuk në i burr që s'ka ç'bën, domethënë, në i daj, në i xhaj. I cili është bërë xurxu. Që është bërë xurxu. Është bërë tap, po. Janë nxjerrë rakia. Ka hequr këmishën dhe po e rrotullon si shqiponj. Por ama gocat dhe gratë kanë hequr takat më në fund, se në fillim vuajnë dhe derisa të heqin takat, pastaj kanë dalin zbathur dhe kërcejnë. Po, e tmerrshme më duket mua ajo mendje. Kur heqin ato takat, po. Kjo është jeta. Është fasad, ka një pjesë që është fasad, që kur vinë gjitha të ngrehura dhe në majtë të takave dhe pastaj si presin të heq. Por se kjo pjesa e të veshurit të takave, dhe këtu e kam me juve, është një gjë që ju duhet mësojeni, sepse takat juve gocat, nuk po tim harroj gocat. Mbylli veshët. Ore, dëgjoj, kam vajzun. Mirë. Do rritet vajza, duhet jap dhe unë të këshilla. Ke vajzat duhet që të mësohen me të ecurin me taka, se unë kam vënë re për shumë dhe modele që vën taka dhe nuk ecin në për gur, si pinguin fix. Ashtu më duken mua që i përthyejnë ato gjunjë. Domethënë, gocat shqiptare përfundimisht, dhe këtë ja them dhe studentëve të mi, goca. Jo, natyrisht ato nuk e kanë provuar asnjëherë. Problemi nuk është këtu ke takat. Jo, se ti kuptojmë si meshkuj që jemi, ecja është ndër gjërat më seksi te një femër. Absolutisht. E thot dhe absolutisht. Ecja dhe flokët. Është ecja mbi të gjitha. Po ecja, po. Një gjë që gocat nuk e konsiderojnë. Për shembull, ai merr shembullin e modeleve që janë në pasarel. Ne nuk është se na pëlqejnë ato modelet skinny, ne nuk na pëlqejnë vajzat skinny. Nuk na joshin, Se duar ama ajo që neve na josh është mënyra se si ecin. Po. Vetësimi që ato shprehin në pasarel. Dhe me miqtë e mi, me miket e mia goca, gjithmonë i them kur ecin kështu si shofera kamioni, them mos eca kështu se gjuna, domethënë një gocë e bukur, ec mirë. Ecin si si pinguina me dur në xhepa, kështu e lëshojnë atë kurrizin. Ndërkohë që mendoj që një vajzë dhe kur është në shtëpi me partnerin e saj, kanë marrë një Airbnb dhe po kalojnë një natë të nxehtë, po kalojnë mirë. Nëse çohet nga krevati dhe zbathur, duhet të ecim atë gishtave, duhet të jetë mjaftueshëm e zgjuar që ta bëj këtë gjë. Se ne meshkujt jetojmë në këtë botën e ëndrave këtu. Interesante. Jo ti.
Jo unë. I harroje. Gjithë meshkujt e tjerë, veç meje. Ëndra ti ke pasur. Edhe të gjithë kolegëve të tu të martuar. Pra, janë detaje. Dhe vetëm aq, po doja të theksoja këtë pjesë dhe e mbyllim. Po mirë, një sekond, se edhe gruaja me mua. A nuk e di, këtë nuk futemi dot. Jo, po them si rregull. Po të ishte ajo këtu, do i thoja ca gjëra. Si rregull, po them, duhet bërë. Pra nuk është puna se u mbyllën gjërat me mua, mos Jo, ideja është që mos më depresiononi kështu tash. Ore, do që ka gra sot edhe këtë e kam dëgjuar. Ka gra që ta bëjnë më pak atraktiv edhe tërheqës bashkëshortin për gratë e tjera, e shëndoshin më. Nuk e besoj dot. E shëndoshin. Megjithatë, E kam dëgjuar të thuhet. E kam dëgjuar të thuhet. Ç'ke? Unë byt. Tha mos po e bën dhe ajo e imja me mua këtë që. Jo, s'ka mundësi. Por ti the një gjë shumë interesante që burrat dhe djemt nuk kërcejnë. Rinë si se nuk është pjesë e meshkujve ajo gjë. Siç nuk ditë pozojnë meshkujt. Nuk është e jona, është një lloj vaniteti që nuk është i yni. Është jo natyral ke meshkujt. Ne meshkujt e bëjmë se shoqërojmë vajzat natyrisht duhet dim të kërcejmë te neve. Por ama po ti shohësh nëpër klube ata naçut që shkojnë nëpër klube natyrisht sa lvizin çik shpatulla, se nuk është se lvizin një gjë të madhe. Apo jo, Viol. Janë këtu, domethënë nuk është se bëjnë kurse gocat janë po kërcejnë si për tavolina ndërkohë. E të meshme është problemi nuk është këtu. Problemi është kjo që the ti që nuk din meshkujt në përgjithësi. Pra unë e solla kërcimin për të ilustruar diçka më shumë se kaq. Kërcimi, prandaj po them, gocat kanë qef kërcimi dhe nuk e dinë që kanë qef pikërisht sepse vjen nga sensualiteti, nga sensu, nga kuptimi që kanë. Kuptimi i tyre është ky, se nuk dalin dot jashtë natyrës së tyre. Sado që të jemi njerëz që jetojmë në një botë shumë katrore dhe të ftohtë dhe me horrore robotike shoqërore, një instinkt shumë i fortë. Dhe nëse ato nuk e bëjnë në dhomën e gjumit, por përsëris prap me të dashurin e tyre, do e bëjnë diku tjetër, do e shfaqin atë pjesë. Në ato ditët ku ato janë në qeth, se nuk është ndodh gjithmonë. Janë sa ditë. Se janë qenie komplekse vajzat, nuk janë kaq kollaj. Problemi që kam unë është nuk deri këtu është okay. Domethënë për mua janë qenie shumë kurioze, unë jam gjithmonë çuditem. Sado që për mua janë libër i hapur, po edhe çuditem. Pjesa është që përgatiten nga mamat e tyre për të bërë gra shtëpie. Pra shpreha që me siguri ndoshta edhe Violës po pse ti kur shkosh ke burri Zotit që nuk ma kanë thënë ata të mit, po çu do bësh kur shkosh ke burri dhe marr aprovimin e 18 vjeçarëve, se Viola është pak më e madhe, po marr aprovimin e 18 vjeç që nuk mu duhet normale. Pra nëse gocat 18 vjeç sot thonë që po, është vërtet na kanë thënë prindrit, se mirë kuptoj kohën e komunizmit dhe që ishte një lloj tradite tjetër. Po tani në 2026 është absurde kjo gjë. Dhe në vend të unë nuk e dua një grua shtëpie, se unë jam i bindur dhe ti. Dite kurosësh vetë, gatuash vetë, është asi për po e them. Ty nuk të duhet një shërbyese. Një grua, po them tani nga aspekti sensual për mua si mashkull. Një grua që ka këtë profil që është futur tërësisht në shërbyese është shkrepse. Po natyrisht. Totalisht shkrepse. Natyrisht, unë s'do përdoja këtë termin këtu. Po gjithsesi. Ja. Është nevoja ta bësh me pip këtë, nuk e di. Da bëj. Po pse jo? Është konteksti i tillë. Po ishte një kontekst tjetër. Është totalisht demotivuese, do përdorim. Domethënë nuk të motivon fare që ajo vajza apo gruaja të jetë objekt seksual, sepse vajzat nuk e kuptojnë që neve i duam akoma shumë kur ajo vazhdon të jetë objekt seksual për neve. Pra, sado e zgjuar dhe karakteri është një gjë, po ne jemi karnal në meshkujt, nuk jemi si vajzat që janë cerebrale. Kjo është diferenca midis ne të dyve. Mes dy gjinive. Jo, nuk. Edhe modelet, pra, janë shumë paragjikuara. Në Shqipëri nuk e di në botë, nuk di ta them këtë, po zakonisht i veshin me fjalën vajzat bukura, po kaq. Nuk është pak. A mund të jetë një vajzë më shumë se thjesht e bukur apo ajo modele në këtë rast? Modele duke qenë se ti ke të bësh çdo ditë me modele apo ajo mjaftohet dhe është vetë përmbushur në jetën e saj thjesht me këtë cilësi, që mund të jetë shumë e bukur. Edhe nga lind ky paragjykim ndër të tjera se. Ky është një diskutim që unë e bëj shpesh me to. Dhe i them, bukuria është fat. Është një
nuk kemi ne merita për të qenë të bukur ose jo. Ajo është merit, është një lloj fati që dikush e ka dhe dikush e ka më pak, se gocat janë gjitha të bukura. Pjesa i them që ti duhet përmirësosh ndërkohë te vetja jote është këtu sipër. Domethënë, po kjo është për të gjitha gocat në përgjithësi, aq më tepër për çunat, se çunat janë akoma më dram. Po gocat që janë më të zgjuara se neve dhe duhet ta kuptojnë këtë gjë, sa më shpejt e kuptojnë aq më mirë është. Që ajo bukuria është fluide, ikën shumë shpejt, konsumohet, dhe në një marrëdhënie konsumohet shumë shpejt. Ja, unë shoh që po ma provoj dhe çunat ke regjia, që po e tundin kokën që ikën shumë shpejt. Përshëndesim DJ Arten, që po na aprovon. Pra ideja është bëj diçka më shumë, sepse në momentin që unë si çun shoh që ti përpiqesh për veten tënde dhe përmirësohesh çdo ditë, për mua ti je një motivim dhe ky lloj respekti mua më mban ngjitur me ty dhe unë nuk shoh femrat e tjera. Kështu funksionon mendja jonë, jo mentaliteti. Mendja jonë funksionon në këtë mënyrë që unë nuk shkoj me një vajzë tjetër sepse më pëlqen ti dhe ti më përmbush si nga ana fizike, që natyrisht është primare për vajzat, duhet kujdesen për bukurinë e tyre të jashtme, por mbi të gjitha dhe për pjesën e tyre të brendshme. Meriton. Trasha fare, tash do futem poshtë tavolinës. Vazhdoj akoma bëj nga këto moralet këtu. Jeni shumë mirë kështu, goca, mos e prisni mendjen. Shumë mirë të zhvilluar veten. Edhe bukuria mjafton. Pse janë paragjykuara modelet? Po jam nuk besoj se janë paragjykuara. Nuk e besoj. Plus ju vetëm. Ai mos e gocë bukur. Po sigurisht për një gjë, që goca shqiptare janë yje, nuk e di, ne kemi goca shqiptare që janë goca shqiptare në përgjithësi është shumë bukur. Çunat janë shumë bukur. Ku do ta listoje? Pra vajzat shqiptare ku do t'i listoje nëse do bëhej një listim ndërkombëtar për bukuri? Shiko sa kurioze është. Ti po të shkosh në Rom, në Paris, unë isha në Paris tash. Po të shkosh në New York, shumë e vështirë të shohësh një gocë të bukur. Ndërkohë që po të ndalosh ke 9-4 ke unë ke stacioni autobusit, ke goca yje të bukura që marrin autobusin dhe nuk i njeh njeri. Dhe mua më pëlqen kjo gjëja. Se unë shoh studentet, sidomos flas për gocat, nga që jeni qenie më të zgjuar dhe pretendojnë çik më shumë nga juve, prandaj nuk merrem me çunat. Edhe pse çunat s'kan asgjë të bukur. I shoh vajzat, studentët e mia, i them, po të shihni nëpër botë, studentët janë me xhinse atlete dhe me një backpack, me një çantë shpine. Ndërkohë që juve, të gjitha gocat sot vishen si gra. Domethënë kanë tendencën të vishen si gra, me çanta të vogla fancy, me markat më lipstiku. Po pra, mirë, përveç kësaj, se unë kuptoj që vajzat, s'kuptoj çunat ju marrin çantë, se vajzat e kuptoj. Dhe kjo gjëja më kërcet pak. Se do doja që një 18 vjeçare, ti ishte 18 vjeçare. Domethënë, nuk më bën sens kjo gjëja që duan të rriten mosh. Ndërkohë që kur rriten në mosh duan të zvoglohen mosh. Dhe aty fillon botoksi edhe. Aty fillojnë ato budalliqet e tjera. Sa punë të prish si fotograf që të nxjerrësh më të mirën e modeles momentin që ajo që në të 20-tat i ka futi çik botox ballit, syve. Jo, nuk fotografoj ashtu. Nuk fotografoj. Okej. Nuk e zgjedh unë këtë fotografoj ose këtë përdor për një brand të caktuar. Nuk më ka qelluar dhe nuk e bëj. Çfarë kërkon nga modelja? Pra çfarë duhet këtë një modele? Natyrale, natyrisht. Bile sot në botë nuk duan as të bukura modelet. Po të shohësh Milano modelet, kur bëjnë casting janë 300 modele, se këto modele shqiptare nuk e dinë. Që çojnë 6 mëngjes dhe mbajnë radhën aty, po të shohësh janë as të bukura. Në New York kur i shifje në rrugë, ishin i vargën tutat nga mbrapa me shapka, mbanin ngjanin kështu si homeless. Si homeless, si kloshar, patjetër. Nuk ka lidhje, nëse pastaj bëhesh këto rregullimet. Jo, nuk funksionon fare, ajo gjë është idiote, është ignorante. Ne kemi filluar të prezantohemi edhe në mis me gocat të cilat kanë ndërhyrje. Unë nuk e di kush ke mis ka ndërhyrje, por po të them një gjë, ky miti që ju mendoni që ne në fakt mua nuk më pëlqen, nuk e di brezitri, mua gjërat të bëra nuk më pëlqejnë. Nuk më pëlqejnë sepse nuk janë natyrale. Duken gjitha sikur kanë dalë nga një njëjta estetikë. Jo vetëm aq, se ka dhe fotograf që bëjnë që duket sikur është i njëjti person. Por pjesa që në parim një vajzë 18 vjeç, 20 vjeç, nuk ka pse bën botox dhe nuk ka pse bën gjoksin apo vithet, është më duket pa sens. Në momentin që ti ke lindur 2 kalamaj dhe kërkon një lloj përmirësimi këtë e kuptoj.
Po një vajzë 18 vjeç nuk ka nevojë as për botox dhe nuk e kuptoj se e kam dëgjuar shpesh që ju çunat I keni qef këto. Nuk është e vërtetë fare. Unë nuk e di kush e ka qef. S'është e vërtet, paktën në rastin ti ke qef, Egor? Jo, absolutisht natyrale. Dhe unë si vajzë që jam nuk më pëlqejnë fare këto ndërhyrjet. Po, duket ato që t'ka dhënë Zoti. Ka edhe kategori çuna që I kanë qef këto. Mirë, tash s'është puna me çfarë na ka dhënë Zoti, është puna me sa e do t'i veten. Ngjan fake. Domethënë, të gjitha ato fryrët e buzëve që bëjnë, ngjajnë falso. Pra nuk bën sens. Ato dhëmbët kur I bëjnë, ato kur I shohim ato personazhet e Big Brotherit që bëjnë ato dhëmbët falso, duken që janë falso. Është si puna e kur ti shkon në Monte Carlo, shkruan Giorgio Faletti që është e bukur dhe Monte Carlo, për Monakon. Thotë është e bukur dhe falso si një dentier, është fiks, e ka gjetur. Dhe mua ca personazhe të famshëm, ato dhëmbët falso, domethënë më duken qesharak. Dhe ka dhe të vegjël se janë as 30 s'kanë mbushur disa personazhe dhe kanë ato dhëmbët falso. Është frikshme, domethënë, çdo gjë është falso. Po mirë, një pyetje. Përpara pyetjes ndonjë bono. Po, do e marr. Okej. Ju bëftë mirë. Po zgjedh këtu. Okej. Duke qenë se është falso, po ky falsiteti po bëhet një farë kështu standardi. Pyetja ime është a është bukuria një mjet që ty të hap rrugët në jetë dhe në karrierë, që pastaj detyrohesh me hir ose me pa hir të bëhesh e bukur ose edhe I bukur, se s'ke çfarë të bësh o vlla, duhet hapen dyert në këtë jetë. Shiko, unë njoh shumë personazhe të famshëm dhe televiziv. Dhe I kam parë, duke qenë se njoh prej kohësh, kam parë dhe transformimet e tyre fizike dhe nuk jam, pavarësisht se nuk jam dakord. Unë mendoj që kjo ka të bëjë me kulturën personale të gjithkujt. Është pjesë e kulturës personale. Njerëzit me kulturë që njoh unë nuk kanë bërë ndonjë gjë. Domethënë vajzat, gratë me kulturë nuk bëjnë absolutisht. Se mos më kush mendoni. Nuk ka kulturë dhe flas për kulturë, prap kthehem ke Freudi, ke psikanaliza. 0-10 vjeç, kthehem ke edukimi aty, jo me kulturën a ditë flasun për Dante dhe Molieri. Nuk është për këtë. Se mos më mendojnë që jam tërësisht kundër këtyre ndërhyrjeve, pra nëse ti ke një rrugë që do ta natyrisht. Po, mos dil nga vetja kur ti e ke buzën të vogël, bëje në rregull me simetrinë e fytyrës tënde. Unë kam parë vajza që nuk kanë mbushur të 30-at dhe janë monstra. Domethënë kanë fryrë gjëra dhe janë kthyer në monstra. Mua më vjen keq, natyrisht nuk ja them dhe nuk as ja vë në duke fare, po kur I shoh, kur I takoj më duken monstra. Mua më duket sikur bëhet një lloj varësie edhe kjo, pra ti e nis herën e parë. Ajo natyrisht bëhet varësi, sepse ti nuk rri dot pasaj me sa duket, pa e zëvendësuar, nuk e di çfarë materiali është. Edhe ditë pas dite, sa herë të shkosh tek seanca radhës do e rrisësh edhe I çik dhe pastaj bëhesh si këto që kanë transformuar tërësisht fytyrën, edhe është vërtet e tmerrshme. Ka përshtypjen që është kategoria e lacave që kanë qef këtë. Këtë, shiko, më lexove mendimin. Ata me çantë, ata që mbajnë çantë, që unë s'di se mbajnë ato çanta, po I pyeta studentët, bile, çfarë mbajnë ato çanta? Se kam idenë. Filluan të qeshin edhe natyrisht është fenomen. Se mendon, edhe unë kam këtë përshtypje që kategoria e këtyre lacave I kanë qef egzagjerime të tilla, po se kam kuptuar asnjëherë pse, ose ndoshta është një paraqytim I pabazuar, nuk e di. Kjo është pyetje retorike. Domethënë janë të egzagjerimi. Një ndime. Jo, si mashkull po them, në këtë sens, duhet se kam idenë, ka ca gjëra. Shiko, Kawabata thot një gjë shumë bukur, thot në fund të jetës kuptojmë që nuk është e rëndësishme të kuptojmë çdo gjë. Domethënë unë këto I kam lënë kështu gjëra që mirë, nuk është e rëndësishme ta kuptosh. Janë po punë e madhe. Ka kuptojnë ata që I bëjnë. Unë s'e di se nganjëherë ju gocat keni stomak të fortë. E kemi. Keni, domethënë nuk se edhe po ha, bëft mirë. Faleminderit. Mendoj që ju keni një stomak shumë të fortë që kur shoh me ca njerëz, domethënë se si rrini, se si flini, se si nuk e di domethënë. Edhe gocat na e thonë edhe këtë kur kishim lloj të dashurash, na thonë aman stomak të fortë pas. Nuk e di domethënë, nuk e di. Jeni më përzierdhës ju, jeni më selektiv. Ne, ku diun, se besoj, base. Unë mendoj që nuk është me njëri kjo, nuk është me gjini. Qenia femërore në vetvete nuk është se nuk kërkon bukurinë më. Jo, nuk cilado vajzë tjetë, prap vajza ka një lloj elegancë, një lloj zyrtarie, është më e sofistikuar se në meshkujt. Unë e them për meshkujt këtë gjën
Domethënë, e them për juve nga që pikërisht duke qenë se jeni më të sofistikuara, keni dhe stomakun më të fortë, pra duroni më shumë në jetë, siç duroni shumë fenomene që ju bën juve të jetoni më shumë se neve, po ashtu keni dhe një stomak shumë të fortë. Domethënë që ne nuk vjen për. Jo, e vërtetë është. Apo është shumë e rëndësishme këtu që të kesh një shoqe, shoqe, të cilën ta kesh si filter, sepse ti nuk e shikon dot atë që një femër sheh tek femrat që i pëlqen ose do të jenë të dashura të tua potenciale. Dhe ajo thot, prit se kjo, prit se ti nuk shef diçka te kjo. Prit. Se ngelët gjithë jetën duke na përdorur edhe filtr. Mirë. Gocat kanë gjithmonë inat njëra tjetrën, kështu që nuk flasin asnjëherë mirë. E vërtet, konfirmoj. Patologji e një. Nuk ndodh me çunat. Jo, ne çunat jemi fair. Në momentin që kemi inat e evitojmë edhe nuk, kurse juve edhe qeshni, flisni dhe këtë nga ana tjetër. Po, e ke gjithmonë një gjë që do shash. Edhe nga këto anatemimet e ku diun, kjo me këto hundën e shtrëmbër, për shkak me buzët kështu. Flasin nga këto gjërat që. U bë kjo tani. Tek modelet. Cilat janë 3 gjërat? Cilat janë 3 gjërat kryesore që një vajzë duhet ketë parasysh përpara një seti fotografik? Që mos vi me prindrit mos vi me shoqen. Po pse? Unë e kuptoj që është shoqëri shqiptare dhe kanë frikë apo. Po pse vjen prindi? Ka merak për vajzën, s'ka faj, unë s'po them, po. Atëherë mos bëhet Po, mos u bë modele, nëse do bësh modele. Domethënë, është çështje mentaliteti kjo gjë. Shiko, unë mendoj që kush do të bëhet modele, se shpesh shoh vajza që mund t'i kem fotografuar një herë dhe pastaj i kam evituar. I kam evituar sepse duan të bëhen pjeshka Instagrami, që është tjetër gjë. Okej, kjo është interesante. Domethënë u a ke kuptuar kokën? Ka disa fenomene që quhen pjeshka Instagrami që nuk janë modele, kanë shkruar model aty, por nuk ka qenë ndonjëherë modele në vet. Okej, shumë e rëndësishme ta kuptojmë këtë dallim. Dallimi është që s'është fotografuar asnjëherë në jetën e vet nga njëri tamam, se mund të ketë bërë fotografi me kalamaj, ku diun me ndonjë njeri me aparat në dorë, kështu si ka. Po nuk është modele, se nuk ka parametrat e modeles, nuk ka parametrat fizik të modeles. Është pjeshkë Instagrami që gjuan për laca apo njerëz për lek, po dhe themi kështu në mënyrë folklorike. Po. Themi atë që është kërkon lekun, është barkthar dhe do lekun. Apo jo. Po. Do të ushqehet. Po, okay. Do çantën fancy dhe do martohet me çantën. Madje jo, nuk do të ushqehet, se nuk do ta gjykonte njëri, po donte të ushqej. Po do sushi, edhe çantën Gucci, po. Tash unë nuk e di, unë jam i pasur, po unë sushi gjithmonë jap dashurës time, nuk është se kur kam pasur, nëse kam pasur. Është gjë normale më. Pra deri ke sushi arrim dhe neve, apo jo çura. Po arrim ke sushi drejtë mori. Konfirmojnë edhe nga ne pa buksat, se ne këtë krudën e peshkut mbase jo nuk arrim. Se ne konsiderohemi kështu domethënë, ne pa buksa. Po edhe te sushi arrim ne mos. Po ke sushi arrim, aq sushi mund ta paguajmë. Aq e paguajmë dhe vetë. Paguajmë dot Rolexat, po sushit. Sushi i paguajmë edhe vetë? Tash nuk e di, shpresoj të gjejmë një gocë që nuk e ka të nevojshme një Rolex apo një çantë, si quhet? Louis Vuitton, po. Dhe ka pastaj edhe nga ato që kanë pretendime për çanta akoma edhe më të shtrenjta, po. Viola, është sa mirë që nuk je një nga këto vajza, je vajzë thjesht edhe vajzë patjetër. Nuk do e bëja dot atë lloj. Ka shumë vajza si Viola që ke qef trish. Është e vërtetë. Bësh muhabet, goca të bukura, të zgjuara dhe të lexuara dhe që kemi çat flasësh domethënë. Dhe që kanë se po të bëj qefi të shifën. Që ti themi ca gjëra, dhe që kanë çart në jetë me aftësi. Me atë që din të bëjnë. Po pse ti je bukur, të dish të. Jo, se nuk e kisha të. Pozosh bukur, nuk është një lloj aftësie. Nuk e kisha të bukuria. Se kisha të bukuria. E kisha të këto muhabetet e tjera. Po nejse. Për shembull mund të ketë goca shumë të bukura, po s'din më ta marrin një pozë, nuk janë fotogjenike, nuk din komunikojnë. Nuk ka motra që nuk din të pozojnë fare, nuk është puna aty. Pjesa që ti ke qef të pozosh dhe ke qef të bësh ato, e kuptoj fare mirë, është pjesë e natyrës vajzave dhe nuk ka asgjë të keq. Juve që të vogla keni bërë kush bën poza më të bukura, ke shkallët e pallatit, keni bërë mislagja këtu. Është pjesë, është fan, nuk ka asnjë lloj problemi. Plus që njerëzit duhet bëjnë një gjë ndryshe në rutinën e mërzitshme me njerëz të mërzitshëm, domethënë, se edhe rutina është. Meqë jemi avash drejt fundit. Ty të pëlqejnë filmat? Natyrisht. Besoj që patjetër, s'kishte si të ndodhte ndryshe. Sugjerime duam ne. Sugjerime filma. Ne që folëm për Brezin e Ri. Po juve kam përshtypjen që shihni edhe juve shumë filma. Po, do kohët e fundit
Unë kam pas parë shumë filma, jashtëzakonisht shumë, edhe të rizorëve të... Një serial kam parë kohët e fundit, që ishte bazuar tek libri Orhan Pamuk, Muzeu i Pafajësisë në Netflix. Realizim interesant. Interesant. Është Rënia e shtëpisë Asher, shifeni nëse nuk e keni parë në Netflix, nuk e di. Rënia është një serial, po i realizuar jashtëzakonisht mirë. Natyrisht i parë në një Chelsea tjetër, po duke qenë se ka shkruar Edgar Allan Poe, që është një nga shkrimtarët e mi të preferuar, është nam për të parë. Pas të Spartacus më pëlqeu. Nuk e kisha parë dhe nuk... Spartacus serialin? Serialin, po. Serialin... Unë e kam paragjykuar gjithmonë atë, nuk... Mua më pëlqeu, nëse unë shoh dhe detajet tjera nga një film, që janë fotografia e filmit, që është baza e filmit, dhe kështu fotografi të jashtëzakonshme. Natyrisht është pak si ato filmat e Zack Snyder, të tipit 300, që bën shumë me green screen, po prapë me IGC, Computer Generated Images, po futemi në detaje. CGI, po. Po prap, nëse për mua duhet jetë entertainment, duhet jetë filmi e ka dhe këtë veti. Pra, po shifja nga hapësira e midis dy, po kthesha nga Parisi, midis dy sedileve, ishte një baba që kishte fëmijën e vet edhe nusën, ishte një çift me një fëmijë mes. Dhe shifja që babai shifte në telefon Spartacus, po shifja vjedhur azit çfarë seriali po shih. Dhe po e mbante pikërisht se ka skena shumë oze, po e mbante çik të kthyer nga vetja e tij që më thashë shive çuni. Dhe isha kurioz shifja dhe aty pash që ishte Spartacus, ishte me seri dhe dilin titrat. Dhe u bëra kurioz dhe vajta shoh çfarë ishte kjo gjë. Po besoj që ti e ke shumë të qartë edhe dallimin. Tash mora këtë të fundit që kam parë, po më i bukuri është dhe që nuk ka rival në asnjë, është Shogun. Po. Nëse doni të ma gjepseni. Jo, s'ka lidhje, jo. Prit një sekondë. Nëse doni të ma gjepseni, është ajo. Për njerëz që marrin vesh dhe që duan një gjë të bukur. Shogun është me këtë aktorin japonez. Ai aktori japonez i famshëm. Është seriali i viteve të fundit, po se e ngatron. Po. Shifni Shogun është nuk e di. Me që diskutimin në sot është më e bukur se Stranger Things. Shumë. E sollëm në shumë tema. Për një çun në adoleshencë ose tek 20-tat sot, cili është filmi që ti do i sugjeroje të shihte përpara se të dilte në një date me një vajzë? Interesante kjo. 18 vjeç? 18-20. Po themi 18-20-at në atë kohë. Po, Arten DJ shumë faleminderit. Ja, ma çove. Pretty Woman, Pretty Woman. Okej. Kam parë aq shumë se s'më. Po Pretty Woman mund të ishte ke konteksti 20 vjet. E di pse se ka këtë Richard Gere që është shumë gentleman, shumë giving. Domethënë është dhe më pëlqen ai gentlemanizmi aty. Nuk ka rëndësi pasaj cili ishte Julia Roberts nga vinte. Mënyra se i e trajton atë ka shumë rëndësi për 18 vjeçarët ta bëjnë ata. Që nuk do bëjnë eksaktësisht ashtu, po do përpiqen. Nëse marrin atë sjelljen është shumë. Është goxha shumë. Se s'po më vjen tash se nuk do doja të ishte në një film romantik kështu cheesy, limonat, gjë që nuk na përket në çunat. Ne çunat do të mësojmë që të jemi kavalera, domethënë. Po mësuam këtë gjë, nuk ka nevojë të jemi gjeni dhe të flasim me fjalë të mëdha apo librash. E bukur kjo. Më mjafton për gocat kjo. E bukur kjo. Se kam vënë re që gocat thotë, "Ok, mjafton që e bën këtë gjë, mund të vlerësoj." Pastaj ditën tjetër ndodh diçka tjetër. Nëse mund të zgjidhje vetëm një modele për ta fotografuar në të gjithë pjesën tjetër të karrierës. Është një skenar hipotetik, pra. Cila do ishte? Nuk ka rëndësi të jetë shqiptare, mund të jetë edhe mund të mos jetë fare modele, mund të jetë një personazh showbizi apo në çfarë do lloj fushë tjetër. Po shikoj se ne jemi çuna, nuk për shembull ju e keni këtë me një gjithë jetën deri në vdekje. Ju do doni që neve të ishim mashkulli juaj i fundit, jo i pari, se i pari s'ka rëndësi. Ju do mbani mend të parin, po i pari nuk është i parëndësishëm. Rëndësi ka për ju i fundit, apo? Po. Ndërkohë që dhe është prapë ke njishi, domethënë ju rretulloni, është natyra juaj që është kështu dhe bën sens. Kurse ne çuna tu kemi ke një, ne jemi poligam në këtë sens. Domethënë sot kemi qejf të fotografojmë këtë, pastaj nesër kemi qejf të fotografojmë këtë, është instinktive për neve. Kështu që po nuk ka një portret aq të dashur për ty.
s'është puna ke portreti, është puna ke që këtu e poshtë, domethënë. Prap, është dhe ke portreti. Unë për portreti. S'ka lidhje me portretin fare. Po ne sa e tham, edhe unë dhe Egoni, domethënë Egoni nxori, megjithëse më doli nga shpirti që ka, më në fund sot. Jo, se ma kanë thënë shumë këtë, je i martuar, po u them, jam i martuar, nuk jam sakat. Jo, më nuk ka lidhje. Çfarë mua bëhet i shkëtë? Po ne po gënjejmë sot, ne njerëzit nuk e kuptojnë se po gënjejmë. Patjetër. Shumë nga këto që po themi neve janë gënjeshtra, po njerëzit nuk Egon të shpëtoi kokën me Andi. Faleminderit. Dhe çfarë kemi thënë? Ideja është që neve sot na pëlqen kjo, pastaj na pëlqen ajo. Sot luajm PlayStation, FIFA, pastaj nesër luajm Counter Strike, ku diun, një lojë tjetër. Po patjetër. Pra nuk e kemi një përgjigje. Jo, nuk ka vetëm një figurë në universin ton. Okej, e bëjmë ndryshe pyetjen pra. Aty te njëshi do dal Viola. Imazhi më i bukur që ti ke fotografuar deri më sot. Nga çfarë më thon imazhi? Imazhi. Fotoja, po. Personazhi më i bukur që ti ke. Që ka dhënë ty ndjesin më të mirë. Por e ke një personazh më të bukur. Po. Okej. Po pse s'na e kam aktualisht, domethënë. Është shqiptare, është e huaj? Po, shqiptare. Është goca më e bukur në botë. Do na e thot pasi të kur jashtë kamerave, se unë jam shumë kurioz. Pas kamerave. Do na e thot, Aktualisht mos shif kot Instagram. Nuk ka foto? Jo, nuk e mbaj më tani, po ç'në si ka. Okej, mirë, gjithsesi e lëm pra. A fam çfarë që duhet të jetë goca më e bukur në botë? Po. Patjetër. Okej. Nice. Tani për ajo s'ma var. Për mua është, unë sa herë shoh jam kështu. Kurse ajo nuk më konsideron fare, domethënë është kështu. Për ta mbyllur, nga personazhet që unë kam marrë nga fotot që ken në Instagram aktualisht, sepse padyshim nuk vëshin personazhet se një herë edhe. Kështu që kam marrë vetëm ato emra dhe do bëjmë një lojë visor vetë. Nga fillimi, më duket. Po. Jo, interesante, po. Po do nisim Francesco Totti, ka ca Bruno Vespa. Do e nisim me vajzat një herë, theksoj që janë thjesht personazhet që ti i ke aktualisht në Instagram në foto, se mund të kisha bërë një përzgjedhje shumë. Po. Francesca Rustemi apo Grida Duma? Po ç'lidhje ka? Mes të dyjave, cilën do zgjidhje për? Jo, po nuk është, mos bëni nga këto audiencat këtu, ju lutem, do më vinin sherr dhe me njëra me tjetër. Jo, po s'ka pse. Nuk është fair kjo gjëja. Se e para janë moshat ndryshme, njerëz të ndryshëm. Për çfarë? Punën. Pra, me kë e ke më thjesht punën prej të dyjave? Njëra është modele, tjetra është personazh. Jo rastësisht jam vendosur këtu. E çuditshmja është që Grida, që për mua është një nga gocat më interesante dhe më me kulturë që një unë, dhe që realisht është qef kur ajo vjen dhe pi kafe me mua, për mua është super qef dhe është një krenari. Po Grida me mua ka një lloj konfidence që është shumë e kollajt për të fotografuar. Pra ti more 2 raste ku Francesca është modele shumë e mirë dhe ta bën foton vet. Dhe Grida është shumë femër, dhe ajo pavarësisht se nuk është modele, edhe është një grua super e zgjuar me një bagazh të jashtëzakonshëm, prapë ta bën pikërisht jo nga bukuria, po pikërisht nga bukuria që ka brenda, di të jetë një subjekt shumë i mirë, që s'të lodh, që është qef të fotografosh. Pra më them, nuk mund t'i ndaj dot dyja, është e pamundur. Vazhdo, merru si me vajzat se vure dhe ti 2 personazhe që janë po tani. Me vajza do merret vetëm Viola që mos më thonë që mua që u morën për gojë vajza e tjerë. Marcela Çibukaj apo Heidi Baçi? Heidi Marcela, po Marcela është, ku diun, klan Salabanda, nuk e di, Marcela është një nga shoqjet e mia më të mira, domethënë Heidi unë e kam fotografuar një herë në Big Brother dhe nuk e kam fotografuar më. Jo, se më kam natyrisht ishte një si modele, po marrim rastin ajo tha që unë kam bërë modelen, po ç'në si ka. Ishte shumë absolutisht pozonte shumë bukur, ma bëri punën shumë të kollaj, ashtu siç Francesca Murati ma bëri punën shumë të kollaj. Domethënë, shikoj, ju gocat shumë kollaj, nuk është se është duhet një mes Francesca Muratit dhe Armina Mevlanit. Po prap preke Arminën që është prap si puna e Marcelës, janë njerëz të mi, domethënë. Dhe Armina është, se di, e kam parë si motor gjithmonë, domethënë, si motor të vogël. Nuk është se e kam parë dy njerëz si modele, për shembull. Okej. Natyrisht Armina ta bën foton dhe Armina është kokra e pozaxhies dhe Armina. Francesca është
furtunë, domethënë, aq shumë qef e ka dhe aq shumë bukur. Nuk di të zgjedh, janë karaktere të ndryshme, nuk di të zgjedh realisht kush është më e mirë në foto. Janë të dyja nam në foto, domethënë. Po unë gjithsesi këtë lojën po e vazhdoj deri në fund. Mes Dafina Zeqirit dhe Dojna Memës. Ja, prap. Po janë të dyja pozaxhie super. Dhe janë pozaxhi, realisht unë i quaj kështu, bile bëj shaka ndonjëherë kur i bëj fotot të pozaxhie dreqit. Do qeshin. Po sepse del fëmijë që kanë goca e vogël që ka qenë që është brenda tyre akoma, domethënë dhe Dojna dhe ashtu që është e martuar me shokun tim ngushtë, domethënë Dafina është super femër, Dafina harron që ka një aparat përpara. Dafina është diva, por. Futet në atë mundin e vet edhe ti vetëm rri aty dhe përgjoj, Më thonë sa. E bukur kjo mënyra si e përshkruaj. Dhe të fundit, Amarda Toska apo Egla Ceno? Egla ngushfare tip që ka qenë fotografin. Okej, kështu që Amarda. Ami po, ka qenë fotografin gocë bukur, me një bukuri natyrisht veçantë, po Egla, jo se për mua Egla është më pak interesante, se tash kam 3 motra që nuk kanë qenë fare dalin fotografi, janë gocat bukura, nuk kanë qenë dalin fotografi. Unë e kam fotografuar në Big Brother dhe Egla, nuk e njihja, se kisha njohur më para. Natyrisht është e bukur sui generis në atë mënyrën e vet, Mua më pëlqen që ajo është shumë e vërtetë dhe shumë njeri nuk shtiret, domethënë është njeri shumë, nuk është se do të ngjaj dikush që nuk është. Nuk e kam pas vështirë, pavarësisht se mbaj mend që kur u futa brenda aty për të fotografuar, pikërisht për të çmitizuar, për të më treguar që nuk është tipi që ka qef, më lëshonte ca batuta kështu, natyrisht që unë jam mësuar që më herën e parë kur pata një lloj konfrontimi, por ama ndoqja emisionin më vonë dhe vura re se sa ishte kënaqur ajo duke bërë foto. Dhe kjo gjëja më bëri shumë qefin. Domethënë realisht nuk ma tha aty për aty, por e vlerësoj, e tha më vonë që sa qefi ishte me sa të bukura fotot e tjera. Mand, do kalojmë te djemt dhe burrat, po më shkurt dhe nuk do ta bëjmë dhisor vet. Po nga një karakteristik për secilin në pikpamjet fotografit. Nga këta që kemi zgjedhur ne, Nik Xhelilaj. Super artist edhe super njëri që është shumë i kollajt për të fotografuar, është aktor, s'ka dyshime. Bën atë që i thua, domethënë nuk është shumë i mirë në atë që shpesh njerëzit kanë duhet i tregosh se si të rinë, sepse tash foton e ke ti në momenti që një aktor është i mirë ta bën direkt atë gjën siç e kupton konceptin. Romeo Veshaj, patrioti im. Shumë i kollajt, los para aparatit, është shumë mirë. Është tipi që është karizmatik, kam bërë foto shumë të bukura, edhe ka lozur dhe më pëlqen kjo gjë që njerëzit e marrin me ironinë e dur fotografinë, se nuk është se ku bobuç apo bëjmë. Duhet jetë një gjë fan, procesi duhet jetë fan. Kjo është e rëndësishme. Dhe ka qenë shumë fan me Meriton Mjekiqi. Super. Të dy kanë qenë në të njëjtin vend. E kam fotografuar Meriton edhe tani para 2-3 javësh. Kam kaluar shumë mirë, u kënaqja, nuk e ndjeva fare që po bëja fotografi, super djalë, absolutisht. Kalojmë çik tek peshat e rënda tash. Shkëlzem Berisha. Okej. Zenin e kam fotografuar vetëm në dasmën e tyre, në fotot e dasmës, se nuk është tipi i Zenit që del në fotografi. Nuk e kam vënë re të dalë. Personalisht unë mendoj që është djalja dhe ai është shumë i zgjuar dhe e kupton shumë mirë që pavarësisht se nuk është tipi, se unë e di që nuk është tipi, që lozë, që do të lozi, bajmën me Armina është tipi që do këto gjënë romantike, se është këto rifiniturat këto. Ne çunat dhe këtu fuzve veten time, që jam njësoj si Zeni, që nuk se kemi qef këtë pjesë, po e bëjmë sepse duam të kënaqim partnerin tonë dhe e bëjmë se në fundit është fan dhe punë e madhe. Më ka pëlqyer gjithmonë Zeni për këtë inteligjencën që shkon përtej gjërave serioze. Jam shumë kurioz po Arjan Çani. Shumë kurioz jam. Çani kam fotografuar një herë dhe ai ka lozur, ka bërë ato gjëra tipike të veta. Figurat e veta,
ndryshe nga ai që thamë përpara, janë prap personazhe televiziv, janë mësuar dhe e dinë shumë mirë dhe jo vetëm aq, po edhe lozin shumë se nga njëra duket sikur nuk I plas. Domethënë kanë përdorin ironinë e dur, se duket sikur hajde bëjmë këto foto, mbaron po për një herë. Sa I e di shumë mirë për çfarë duhet, për çfarë qëllimi është dhe futet në rol për një herë. Qartë. Na ngriu shtylla kurizore me ta burra. Edi Rama. Rama ishte vështirë. Pse? Si ka mundësi Edi Rama duhet ta ketë konceptin estetik tash, po se pa. Jo, e ka konceptin, po ai e ka konceptin kur e bën ai një gjë. Dhe ai nuk e kupton që dhe unë funksionon në një mënyrë siç funksionon dhe ai. Pra, në një proces kreativ, mua duhet më inspiroj një gjë, dhe ai e di shumë mirë për çfarë po flas. Nëse mua nuk më inspiron, aq më tepër kur është burr. Ja defaultit nuk të inspiron. Dhe unë kafshova gjuhën sepse më tha diçka që më demotivoi, ndoshta ka thënë pa dashje, nuk e kam iden, por që më demotivoi dhe ma uli atë gjën që qefin që po fotografoja kryeministrin në fund fare, se po fotografoja funksionin e kryeministrit përtej personit do fjalë, gjë që ishte një lloj krenarie, apo jo, kushdo do e kishte. Dhe pastaj vajti shumë mirë, po në fillim ishte një çik impakti, si duket edhe ai është skeptik, por dhe nuk është personazhi I parë skeptik që kam takuar, sepse në fillim ka njerëz që kanë një lloj skepticizmi dhe për procesin vetvete, I duket pak gjë, I duket sikur është gjë e kollajt apo një gjë që s'ka shumë vlerë. Emri I fundit. Francesco Totti I fundit. Totti. Super. Totti ishte më I kollajti nga të gjithë. E çuditshme është. Totti ishte përveç se ishte me 2 telefona, se kam përshtypjen që ai s'besoi të na dëgjoj në këtë moment. Ishte në momentin që po ndahej nga gruaja, unë nuk e dija këtë pjesë. Histori e madhe ka qenë. Ishte me 2 telefona, nga njëra kishte gruan, nga njëra kishte, nëse duket atë tjetrën. Edhe ishte gjithkohës me 2 telefona, po ishte njeriu më, sidomos ata që kanë tuaj, që kanë fotografuar, janë njerëz shumë modest. Ne shqiptarët kemi çik të gjën e, të sensin e madhështisë. Kurse tuajt janë shumë të thjeshtë. Domethënë Totti është një naçu I mirë, pa ndonjë aftësi intelektuale të madhe, se nuk e ka, por ama është njeri shumë I dashur dhe kjo gjë pasaj të bën ty ta dua shumë si njeri, sepse është shumë I thjeshtë, shumë absolutisht ke qef të bësh muhabet dhe shumë I sinqert. Domethënë në momentin që ti bën një pyetje, duke qenë se jemi rritur me Francesco Totti më parë në ndeshje, kur ti bën pyetje të tilla dhe ai përgjigjet, ti e sheh që ai përgjigjet në mënyrë të sinqert, është njeri pa filtra, shumë I vërtet. Pikërisht sepse nuk është ky njeriu që ka ndonjë ndjesi. Ne të falenderojmë shumë që erdhe në Kinotekë dhe uroj që t'jesh kënaqur. Ishte shumë kënaqësi, u kënaqem. Duke qenë se I ke qejf filmat, ku e kemi biletën? Kush bileta? Okej. Bileta. Një bilet dyshe, kur të duash. Në Cineplex pa datë, kur të duash, kur të jetë filmi yt I preferuar. Për ta parë mund të shkosh ose në Tego ose në QTU dhe ta gëzosh dhe. Faleminderit. Do ikemi gjithë qef. Faleminderit shumë që isha me ne. Faleminderit juve. U kënaqem. Mirupafshim. Miq të Kinotekës, faleminderit që na ndoqët. E dini takimi I radhës të mërkurën e ardhshme në orën 17:00. Deri atëherë bëfshi qejf dhe kujdesuni për veten. Pafshim. Shihemi. Kinotekën sot, drita në çdo skenë, 120 minuta mendime që s'flen, nga filmit e libri, magjia që bashkon. Kinotekë